Besar, duket se nga protesta e fundit ka patur një farë përshkallëzimi, e ke ndjekur nga afër këtë situatë, beson se mund të ketë tensione dhe ditën e sotme? Nuk e di nëse kam komunikimin me... Të dëgjoj, po për shkak të kalimit e grupit të protestuesve... E kuptueshme, Besar. Të kishim një komunikim... Ato në këtë moment janë drejtuar tek kryeministria për të bashkuar dhe grupit tjetër që janë vendosur më herët, por edhe një tjetër grup i cili kaloi para pak minutash këtu pranë Ministrisë së Brendshme për të vijuar më pas protestën që është thirrur nga opozita. Në vijim, siç po thoja, pra policia është vendosur në brendësi të godinave, pra ka dhe një strategji ndryshe nga herët e tjera të policisë, pra për të edhe për shkak të kushteve atmosferike për të planizuar brenda godinave, ndërsa është marrë në mbrojtje edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të parandaluar ndonjë tentativë të mundshme për të hyrë nga ana protestuese në këtë institucion qeveritar, ndërsa në ndihmë të policisë së shtetit dhe policisë së kryeqytetit kanë mbërritur edhe punonjës policie të rretheve, pra për të krijuar një mbarvajtje të protestës së sotme. Kjo është situata për sa i përket policisë, ndërsa pak më parë ne dëgjuam dhe zëvendësministrin e Brendshëm Besford Lamallari, i cili në një farë mënyrë legjitimoi përdorimin e gazit gjatë protestës së shkuar, pasi sipas tij dhuna e lartë përdorur ndaj punonjësve të policisë nuk kishte si të ndodhte të ndryshme, vetëm të protestuesit të shmangeshin me anë të gazit lotësjellës, ndërsa ai u shpreh një shqetësimi i Ministrisë së Brendshme është fakti që një pjesë e qytetarëve të cilët nuk kanë qenë pjesë e protestës janë afektuar nga gazi lotësjellës. Më pas Mirë, të falenderoj për raportimin, Besar. Jemi vazhdimisht me pamjet direkte që vijnë nga kjo protestë, sikur se shohim, jemi të ndarë nga pjesë të ndryshme të kryeqytetit, ka nisur në një farë mënyre bashkimi i protestuesve. Mund dalloj edhe protestuesit e unazës së re, cilët gjithashtu vazhdimisht kanë qenë pjesë e tubimeve të opozitës, të inkuadruar ndoshta edhe si pjesë e kauzës së tyre për banesa. Ndërkaq që ajo që vjet re nga kjo protestë është se rreshjet e shiut nuk është se e favorizojnë ndaj shumë zhvillimin e një tubimi. Ajo që do të pritet me interes është mënyra se si do të menaxhohet situata nga ana e efektivëve të policisë, por gjithashtu edhe reagimi që do të ketë opozita në kushtet kur një pjesë e konsiderueshme, për të mos thënë të gjitha selitë diplomatike të huaja në Shqipëri bëjnë thirrje për qetësim dhe vetëpërmbajtje nga të gjithë aktorët politikë. Ka nisur pra një pjesë e protestuesve të mblidhet, ora shënon 18:30 që ishte lajmëruar edhe si fillimi zyrtar i kësaj proteste, ndërsa çelja de facto e saj do të jetë padyshim momenti i daljes së liderit të opozitës, zotit Basha, nga selia blu, gjithashtu edhe i kryetares së Lëvizjes Socialiste për Integrim, zonjës Kryemadhi. Ka të lajmëruar gjithashtu edhe një deklarat për mediat nga zoti Petrit Vasili. Jemi në pritje të komunikimit që do të jetë nga ana e numrit 2 të LSI-së. Kaq pranë kryeministrisë ndodhet kolegja tjetër, Nërtila Dosti. Nërtila, të përshëndet, çfarë po ndodh në këtë momente? Shoh që ka një grumbullim të një pjesë të protestuesve. Gjoj, të përshëndes, në fakt me aprimin e orës 18:30 që në fakt shënon në këto momente, kanë
filluar të mblidhen edhe protestuesit, pavarësisht të rreshjeve me shi, ka një numër të konsiderueshëm protestuesish, të cilët janë përgjigjur thirrjes së opozitës për të marrë pjesë në protestën e sotme, e cila është protesta e 5 kombëtare. Duhet theksuar që protestuesit janë pajisur me çadra, me mbishkrimin Ik, duke kërkuar edhe ata largimin e kryeministrit Rama. Në këtë momente janë duke afruar edhe protestuesit ose siç njihen ndryshe banorët e Astirit në këtë momente, të cilët i bashkohen protestës opozitës vetëm për të mbështetur kauzat e kësaj të fundit për largimin e kryeministrit Rama dhe për krijimin e një qeverie tranzitore, por gjithashtu për të mbështetur edhe kauzën e tyre, për të cilën kërkojnë mos prishjen e shtëpive të cilat prekin nga projekti Unazës së Madhe të kryeqytetit. Kujtojmë që protesta e 2 ditëve më parë, ajo e 11 majit, ishte një protestë e cila ishte një përshkallëzim i qëndrimit të opozitës, pati bomba molotov të hedhura ndaj disa institucioneve si kryeministrisë apo parlamentit, ndërsa protesta e sotme, ashtu sikurse raportuan edhe kolegët pak më herët, do të jetë një protestë kërkojnë ndjes, më duhet të ndërpres, do ndjekim fakt konferencën për mediat që paralajmërova pak më parë nga zoti dhe nuk do të ndalë protestën e qytetarëve. Asnjë alibi nuk mund të ketë për sjelljen kriminale të policisë, të kokës drejtuese të saj, e cila po e përdor policinë e shtetit si mish për top. Asnjë mesazh tjetër, veç mesazhit të palëkundur të rrëzimit të qeverie, nuk vjen nga protesta jonë. Dhuna është në krahun e qeverisë. Të gjithë qytetarët shqiptar kanë parë qartë dhunusit, kanë parë qartë qindrat e provokatorëve, kanë parë qartë tërë ata që kanë luftuar dhe kanë përpjekur të ndezin edhe makinave të vënë flak për të dëmtuar jetën e qytetarëve. Të mira qytetarë Tiranës janë përballur me helmin e policisë, por nuk janë hequr asnjë pas në raport me të drejtën e tyre për të protestuar dhe për të rrëzuar këtë qeveri kriminale. Të gjithë sot janë në shesh, pavarësisht motit, vetëm me një moto, me moton Rama Ik, sepse janë aty që fëmijët shqiptarë të mos enden rrugët e Europës, që kriminalët të mos enden të lirë në qytetet tona, që fajtorët për vjedhjen e miliona eurove, qofte unazere dhe anë mban vendit të mbeten pa ndëshkuar. Të tërë ata që grabitën e kriminalizuan votën e shqiptarëve, e që dosja 339 e bërë publike nga zëri i Amerikës, të zbardhë deri në fund dhe kriminalët e qeverisë të shkojnë përpara e ligjit. Asnjë alibi nuk mund të ketë për këto sjellje dhe asnjë tendencë për të barazuar atë që qeveria bën me protestuesit nuk mund të lejohet dhe nuk do të ndodhë kurrë. Ka vetëm një fajtor, ka vetëm një përgjegjës, ka vetëm një shkaktar të kësaj drame që po vuajnë shqiptarët. Kjo është Rama dhe qeveria e tij. Ndaj, nuk do të ketë dhe nuk ka për të pasur asnjë pas, nuk ka shantazh, nuk ka alibi, nuk ka dhunë që do të ndalë këtë protestë të qytetarëve. I bëj thirrje policisë të mbyllën përfundimisht gojën e të heqë dorë nga provokimet, qofshin ato nëpërmjet medias, qoftë nëpërmjet segmenteve të tjera të paguara dhe me të gjitha format e tjera. Prova me shqiptarët është një provë e fituar publikisht dhe masivisht. Qindra mijë të shqiptarëve nuk mund të ndalë asnjë kokë kriminale policore e cila është vendosur kundër Shqipërisë dhe në krah të krimit dhe asnjë veprim e asnjë lloj forme. Ndaj, gjithë bashku, kështu siç jemi, sot, nesër, pas nesër, gjithmonë pa u ndalur, ne do të jemi me një moto, me moton Rama Ik, që do të thotë kriminalizimi i Shqipërisë, hedhja e saj në prerjen e krimit të marrë fund një herë e përgjithmonë. Jemi distancuar e distancohemi prerë ndaj çdo forme të dhunës, kemi luftuar që Shqipëria të jetë e paqët, të jetë e mirë, të jetë demokratike dhe drejt për gjithë. Meqense nuk është demokratike, nuk është e paqët dhe nuk është e dekriminalizuar, jemi aty dhe do të jemi aty pa u ndalur. Ndaj, të gjithë bashku do të jemi tani pas pak minutash për të dhënë atë mesazh të cilin do buças fort e do dëgjohet nga veshët e gjithë këtyre që janë brenda, po i do dëgjohet anë mban Evropës deri në Amerikë. Pra gjithë bashku në protestën që na pret para pak minutash me një moto. Moto është ajo që është moto e gjithë qytetarëve. Rama Ik. Faleminderit gjithëve. Shikues nderuar, ishte fjala e zotit Vasili.
Nuk e di nëse ka diçka për ta përmbyllur kolegja Nertila Dosti, përpara se të kalojmë në një bisedë në studio me kolegun Drejtanila, drejtues të emisionit Arena. Nertila, je në linjë? Jemi e ndëgjoj, në fakt duke qenë se protestuesit janë mbledhur, pritet që në vijim t'i bashkohen edhe dy liderët e opozitës, zoti Lulzim Basha dhe zonja Monika Kryemadhi, të cilët edhe në protestat e mëparshme kanë bërë një dalje nga zyrat e tyre të koordinuara dhe ndoshta pritet që rreth orës 19 të referuar edhe protestës së mëparshme të kemi një dalje të tyre nga zyra dhe një bashkim të tyre me protestuesit. Do doja vetëm pak minuta të ndalesha edhe tek masat që policia ka marrë, të paktën në dukje, sepse nuk e dim planin më të hollësishëm të masave, të cilin më herët e shpjegoi edhe kolegu Besar Bayraktaraj. Është vendosur një gard metalik rreth e përqark godinës së kryeministrisë, është vendosur një kordon i parë me policë, të cilët përveç maskave kundër gaz këtë herë janë pajisur edhe me disa fikse, bombla për fikjen e mjeteve që mund të hidhen, siç ishin mjetet piroteknike nga protesta e kaluar. Gjithashtu edhe në godinat më të larta, qoftë ato të kryeministrisë apo kryesisë së kuvendit, janë vendosur forcat snajper për të pasur nën kontroll, gjithashtu dhe efektiv policisë për të pasur në kontroll gjithçka çfarë do të ndodhë ditën e sotme. Presim orën 19, kohë ku pritet të bashkohen edhe dy liderët e opozitës për të parë dhe zhvillimin e protestës gjatë ditës së sotme. Falenderoj Nertila për komunikimin, natyrisht do të jemi në kontakt, ndërkaq Drejtan, faleminderit që në studio. Duket sigur ka një polarizim, si e pe protestën e 2 ditëve më parë. Zjarri ishte më i pranishëm, sot forcat e policisë përgatiten pra për mjetet piroteknike që mund të jenë ndoshta kërcënim serioz, jo vetëm për ta, por edhe për protestuesit. Ka një përshkallëzim të mëtejshëm dhe deri ku mund të shkojë? Polarizimi ka kohë që ka ndodhur, bile vetë demokracia është polarizim, kështu që nuk ka ndonjë çuditë madhe që kemi dy pole përballë njëri tjetrin. Ka një lloj galvanizimi të shoqërisë, e cila vjen për shkak të daljes nga parlamenti të dy partive më të mëdha dhe atyre minore, PD, LSI dhe të tjera. Dhe ka një lloj edhe rritje të tensionit të mes të popullsisë, por deri tashti ky rezultat mund të shikohet më tepër si rreshtim forcash, sepse në bazë të sondazheve Partia Demokratike ka arritur nga minimumi i saj historik 350.000 vota në 450.000 vota, pra ka rikuperuar atë që humbi në zgjedhjet e 2017-s si pasojë e një shkrehje që erdhi nga marrëveshja Rama Basha. Por nuk kemi ende një rritje të atill e cila e bënte të sigurt një përplasje me Partinë Socialiste dhe fitoren. Edhe sondazhi i fundit që u transmetua tek Ora News i PR Marketing e tregoi pikërisht këtë që marzhi është shumë i vogël, është brenda marzhit të gabimit e përsia e opozitës mbi pozitën. Çka mund të vërtetoj të kundërtën kutitë e votimit. Prandaj them që në një farë mënyre nuk kemi ende atë lloj lodhjeje nga qeveria dhe shpresë që të jep njëkohësisht opozita, sepse lodhje nga qeveria kemi, kjo është një qeveri e lodhur, por opozita rezulton fatkeqësisht pa që lodhur. Është një rrezik për rendin e sigurinë ajo që po ndodh në këto momente dhe topi në fushën e kujt ndodhet. Është kryeministri që duhet bëj ndoshta një hap për dialog, duhet të jenë ndërkombëtar, duhet të jetë presidenti Meta. Ndërkombëtarët e kanë bërë të qartë që nuk duan të marrin pjesë në këtë dhe mund të them që janë rreshtuar, ndërkombëtarët janë rreshtuar pro qeverisë. Edhe deklaratat e fundit ku i bëi thirrje Partisë Demokratike që mos përdorte dhunën në protestën e saj, është një lloj arreshtimi me qeverinë. Nuk ka ndonjë gjë të ketë edhe dhunë, unë bile nuk harita kuptoj këtë Partisë Demokratike që thotë që jo, po se s'jemi ne që e bëjmë dhunën, militantët e saj janë që e bëjmë dhunën. Nuk ka njeri ngej që të shkojë dhe hajde se po bëjmë sa hajgare, kur thonë kosovarët, po gjuajmë ndonjë qese me bojë në kryeministri. S'ka asgjë të keqe të bësh protestë të dhunshme, është një shprehje e dufit, e zemrimit, dhe këto deklarata më duken shumë ambigue, domethënë, shumë
pas sens, nuk janë militantët tanë, po të kujt janë, të Marikës janë ata që kanë ardhur e protestojnë aty edhe gjuajnë. Nëse nuk janë militantët tu, aty e ke policinë e thuaj, hajmi ka përveshje këta 10 veta që gjuajnë e mi merë se nuk janë të mitë. Që më duket e pa kuptim të kjo. Reagimi policisë është normal. Ti derisa del në protest gjuan policinë me molotov, pra, e cila është një lloj është përzierje për ata që se dinë është përzierje benzinës me sheqer dhe nëpërmjet shkrihet sheqeri në benzinë, i vendoset flaka një fitili, është përdorur kundër nga ushtria ruse gjatë luftës së dytë botërore kundër tankeve gjermane, në impakt shkakton një përdorim gjerë në protestë. Po, është përdorur vazhdimisht në protesta në 70 vjetët e fundit. Dhe nxehtësia e saj ka një nxehtësi aq të madhe sa që është në gjendje të krijojë një temperaturë shumë të madhe brenda tankut dhe të shkrijë korrasën e tankut. Ose më saktë, të japë një temperaturë të tillë që detyroj ose vdesë ku i pagjë brenda ose dalin jashtë. Tash kur përdor lëndë të tilla kundër policisë, më duket shumë një shprehje shumë prej zonjash kjo që policia mos përdori gazin lësjellës. Po mirë, mos përdori ujin, mos përdori gazin lësjellës, mos përdori shkopin të gonës, atëherë çfarë i bie? Policia i bie që të është përdorur në masën e dur gazit, paktën ka patur akuza për mungesë transparence apo për mungesë në një protokolli të qartë mbi përdorimin. I lëmë këto budalla gjithashtu, nëse dalin e gjuajnë policinë me molotov, çau presin që të rritë masi me të bëj analizat policia se sa ka hedhur gazin lësjellës, se sa ka hedhur, sa është vëllimi për decimetër kube, sa është. Këto janë, nuk i bën asnjë gazetar serioz në botë të tilla. Militantët e PD-s mund t'i bëjnë ata që janë për propagandën e PD-s, po si bën një gazetar serioz nuk merret me këto. Ai ishte në sasinë e caktuar si ishte në sasinë. Po edhe në ishte një çik më tepër të bën t'i qash një çik më shumë. As të vdesë, as janë pikërisht bombat është një lëndë e përdorur për guerilje urbane. Është shpikur për këtë punë. Përdoret për këtë punë në çdo vend të botës, nëse ti del aty dhe gjuan policinë, dhe shumë mirë bëjnë që dalin, gjuajnë policinë, është punë e tyre, policia është e stërvitur për këtë punë, dhe policia do kundërpërgjigjet. Për ndryshe shko te teatri operës i baletit edhe shiko liçenin e mjelldmave që nuk ka dhunë, kur del për dhunë do presësh edhe përgjigjen e policisë, kështu që më duket normale. Edhe që do përdori policia për ruajtjen e institucioneve, dhe kjo më duket normale, ka ndodhur edhe më përpara, ka ndodhur në kohën kur qeverisë PD-ja, ka qenë zoti Basha ministri i brendshëm, ka përdorur edhe gazin lësjellës, ka përdorur edhe shkopin e gomës, ka përdorur edhe ujin, të gjitha i ka përdorur. 21 janari, për gjithë këtë deri të gjuajtja me armë, sepse gjuajtja me armë zhvepër e gardës që varen nga kryeministri, kanë qenë të zotit Basha, të ministrisë që varen nga zoti Basha. Tash ti lëm këto, zoti Basha e di shumë mirë se për çfarë bëhet fjalë. Më them ti lëm këto spitullime. Që mund t'i quajmë që pse gjuajti. Ti shkon e gjuan pret të gjuajnë. Unë kam dhe... Mund ketë paralelizme mes majorancës stateshme dhe majorancës tanishme dhe opozitës tanishme me të tateshme. Normal, barabar janë, i ka bërë opozita atëhere, po të paktën këta nuk kanë nxjerrë ta ulan ballën që të filloje të thotë që mos na gjuani me molotov. Kanë nxjerrë Sandëlleshin që ju thotë, na gjuajtën me molotov, prisnin gazin lësjellës. I ka bërë opozita kur ka qenë vetë në opozit, të tilla sulme, të tilla protesta, po i bën edhe kjo. Jemi në fushën e propagandës partijake në këtë pikë. Ndërsa, si qytetari pavarur, unë them që jemi brenda kushteve të një loje demokratike. Opozita proteston, qeveria kundërpërgjigjet. Kaq është gjithë loja. Ndërkaq si e sheh pozitën e kryeministrit Rama, ka një kërkesë të vazhdueshme për dhënien e dorëheqjes nga ana e tij. Mendon se mund shkohet drejt saj, mund ta pranoj nga reagimi dërdanishëm, si e ke parë qëndrimin e tij? Është një kuadër që e dim qysh prej 2 vjetësh që kryeministri Rama është fituesi i zgjedhjeve, të kontestuar apo jo. Neve këtë e dim, janë të njohura nga opozita. Kryeministri Rama është kryeministri legjitimi këtij vendi, siç opozita që kërkon dorëheqjen është një opozitë legjitime e këtij vendi dhe ka të drejtën të kërkojë dorëheqjen. Ka zgjedhur bile rrugën ekstreme të bllokojë sistemin, duke dalë vetë në sistem. Të shohim sa do t'i shkojë deri në fund. Ndërkohë, perëndimor, bile dhe ambasada italiane kishte bërë një deklarat për kundër, domthon
për këtë protestë, po që të kenë kujdes dhe mos përdoret dhuna duke adresuar Partisë Demokratike. Se ku do dalin, e din ata që kanë marrë këto vendime, kanë hedhur një bazë shumë të madh. Në bazat të mëdha o i fiton të gjitha ose i humbet të gjitha. Edhe i tillë është edhe bazi i hedhur. Beson se është një all-in dhe ky rast? Po, i tillë, sepse nëse zoti Rama do tërhiqet dhe do pranojë që të shkojë në zgjedhje i dorëhequr si kryeministër, praktikisht ka firmosur humbjen e tij. Kështu që unë nuk besoj se do ta pranoj këtë kërkesë të opozitës. Opozitës i takon të ndeshet, se si i takon të ndeshet, duhet të përpiqet që të vendos kushte loje, sa më të kontrollueshme, por kam pak frikë se me kërkesën që ka paraqitur për dorëheqjen e zotit Rama, me shkuar në zgjedhje me zotin Rama jo kryeministër, është një kërkesë e cila shkon tej mundësive për të bërë në Shqipëri, sepse në Shqipëri kjo gjë konceptohet si një pranim i humbjes në tavolinë dhe Rama nuk do ta pranojë këtë. Ndërkaq, opozita ka artikuluar vazhdimisht akuza për lidhjet qeverisë me botën e krimit, për manipulim zgjedhjeve, fenomeni i shitblerjes së votës. I ke parë realisht në nivele shqetësuese këto fenomene plus dy dosjet e famshme që artikulohen vazhdimisht nga ana e opozitës? Blerja e votës gjithmonë ka qenë problem në Shqipëri, shtrëmbërimi i votës gjithmonë ka qenë problem në Shqipëri. U intensifikua në 2017? Dhuna në zgjedhje, jo, nuk ka qenë një serioz, sepse ka qenë opozita brenda, tash opozita, meqenëse pëlqeu rezultati, fillon e thotë, po jo, po se unë s'kontrolloja gjë, unë s'bëja gjë, opozita aty ishte, të kishte dalë në atë moment kur ishte brenda, të kishte dalë, po opozita ndeti edhe 3 muaj mbrapa, ndeti edhe 3 muaj mbrapa në qeveri, se mendoj do kemi bashkëqeverisje, kur e pa që Rama nuk kishte në mund të jepte bashkëqeverisje dhe i përzuri nga qeveria, atëherë u fut në parlament dhe më vonë, tani mbas 2 vjetësh u kujtua e tha që këto zgjedhje ishin të vjedhura, të manipuluara me problematika e tyre. Është e tyrja, kjo është le të themi një lloj propagande për të karikuar njerëzit e tyre, por historia flet ndryshe për gjithë lloj vazhdimësie që ka pasur rritja e kërkesave të opozitës. Mund të ketë zgjedhje në këto kushte dhe pa opozitën? Nuk e dim, sinqerisht nuk e dim. Nuk e dim sepse që të jesh një opozitë duhen 3 faktorë. Të duhen të jesh e njohur në votime dhe këto opozita jonë e ka. Të duhet të kesh një përkrahje masive, domethënë të jesh i dyti mbas atij qeverisë, dhe momentalisht opozita jonë këtë e ka. Dhe të duhet një njohje ndërkombëtare. Dhe këtë momentalisht opozita jonë e ka, sepse ndërkombëtarët i adresojnë pikërisht asaj. Po në momentin që Rama shkon në zgjedhje, ku do gjej patjetër faktor që do pranojnë të hyjnë në zgjedhje, dhe unë hyj ndër ata që nuk jam fort i sigurt që Rama nuk do t'i bëjë zgjedhje. Ka shumë analistë, qoftë edhe të pavarur, që thonë Rama nuk do t'i bëjë. Unë nuk jam fort i sigurt sepse varet se çfarë do t'i thotë faktori ndërkombëtar, dhe nëse faktori ndërkombëtar do t'i thotë futu në zgjedhje, ata po të deshin të hyjnë, po deshin mos hyjnë. Opozita shqiptare aktuale menjëherë humbet 2 faktorë të rëndësishëm. Njohjen zyrtare si opozitë, sepse s'do jetë më opozitë e certifikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, dhe njohjen e ndërkombëtarëve. Dhe kjo do jetë problematike për të përballësinë e saj. Ndërkaq që si e sheh refuzimin paktën nga ana e ndërkombëtarëve, patëm po të bëjmë paralelizmin me krizën e vitit 2017, kishim një zëvendës ndihmë sekretar shteti që vinte me një agjendë të qartë, ndërsa zoti Palmer nuk është se imponoi të paktën në plan të parë një zgjidhje. Gjithashtu dhe Bashkimi Evropian po qëndron i distancuar. Përse ky qëndrim? Janë të lodhur me Shqipërinë. Shumë e thjeshtë, janë të lodhur me Shqipërinë, janë të lodhur me përsëritjen e krizave ciklike, dhe duhet të kenë të qartë faktorët shqiptarë që në qoftë se ndodhi 97-a. Ndërkaq po del dhe zoti Basha nga selia e Partisë Demokratike. Për gazetari. Betemi për disa momente për ndjekur të marshim.
Po dyshi papa të. Kaq për të vijuar dhe bisedën, Drejtan mund të vijosh argumentin lidhur me mungesën pra një platforme nga ndërkombëtarë. E thash pra që ka një lloj lodhje të ndërkombëtarëve nga shqiptarët, janë të njëjtët faktorë që kanë shkaktuar 97-ën. Do të thënë, përjashto zotin Rama, i cili ishte jashtë vendit, ishte emigrant në këtë kohë, është zoti Berisha dhe zoti Meta, të cilët kanë qenë të dy lojtarë të rëndësishëm të 97-ës. Por ka diçka këtu që Perëndimi nuk mund ta lejoj këtë vend që të përsërisë një 97 tjetër. Dua të them vetëm kaq për ata që s'kan memorie historike, 97-a ishte një turp e faqe zeze jona. Vetëm në Afrikë ndodhin këto, ku janë kombe të pastabilizuara, vende të stabilizuara. Dhe në qoftë se shqiptarët janë aq të lajthitur sa të bëjnë prapë një 97 tjetër, janë të bindur që Perëndimi nuk ka për të bëjnë një 97 tjetër, sepse Perëndimi jo se ka shumë merak për erëzin tonë, po ka merak për erëzin e vetë, dhe nuk mund të lejojë një vend antar i NATO-s të ketë nevojë për trupat e NATO-s që të mbajnë qetësinë, siç ndodhi në 97-ën. Këtë mund ta mendoj çdo politikan shqiptar, i cili nuk e ka fort në ndjenjën e përgjegjësisë, por Perëndimi nuk ka për ta lejuar. Të jemi të bindur për këtë, dhe kur them politikan shqiptar, kam parasysh dhe Ramën, dhe Metën, edhe Berishën. Drejtan, presimi përgjigje për integrimin ose jo në Bashkimin Evropian, ka fjalën për çeljen e negociatave. Gjithë kjo situatë çfarë do të thotë për këtë proces? Gjithashtu një kusht vazhdimisht i përsëritur nga ndërkombëtarët ka qenë edhe goditja e krimit organizuar dhe korrupsionit në nivel të lartë. Sa e ka bërë qeveria përmes agjensive ligjzbatuese të shkëndijve? Qeveria për ende nuk mund të akuzohet, sepse nuk ka qenë e ashpër në goditjen e funksionarëve të lartë. Neve dim që është një sistem i ndarë, sistemi i drejtësisë është një pushtet më vete. Megjithatë, që mos i hyjmë analizave se sa ka në dorë, sa s'ka në dorë, presim krimin e SPAK-ut. Qendra nevralgjike e gjithë kësaj historie është SPAK-u. Nëse SPAK-u fillon e funksionon sipas idesë që kanë amerikanët, do fillojmë të shohim edhe jaka të bardha të veshura me uniformë boj gri të bukur. Dhe këta do jenë nga të dyja krahët. Nëse kjo nuk do funksionojë, mua më duket pastaja që ky vend do rrinë në një cikël të krizave të vazhdueshme, ciklike që vijnë njëra mbas tjetrës, sepse fatkeqësisht neve po tregojmë që nuk jemi në gjendje që të ndrojmë sistemin, dhe dy partitë e mëdha dhe tre partitë e mëdha tash janë aktualisht nuk kanë qef të ndrojnë këtë sistem zgjedhor, i cili i ka kalcifikuar këto. Dhe neve do shohim një lëngim të mëtejshëm të vendit, zbradhje të vazhdueshme të njerëzve, mungesë shpresë, mungesë investitorë serioz. Kjo panoramë çfarë do të thotë për integrimin, je optimist për një përgjigje pozitive? Po, le të jemi serioz, është neve nuk vim fare era vend europian dhe nuk e kam llatin për shqiptarët, po shiko çka klasë politike, është klasë politike që del nga parlamenti, ti mendon që mund ta pranoj Perëndimi në gjirin e vet. Jo, është e tepër, domethënë. Këtë e ka bërë dhe Partia Socialiste, por e ka bërë për Baftiari në Fier, nuk e ka bërë për nuk e di si kishte, diçka një emër tillë kishte ish kryetar Bashkisë Fierit, i Këshillit i qarkut të Fierit. Ndërsa këtu kemi një vendim ekstrem të gjysmës partive shqiptare, të cilat kanë dalë tërësisht nga sistemi. Tashti që kur këto nuk e kanë idenë se ç'është demokracia dhe ç'është sistemi, ju mendoni që Perëndimi do na qasë ne. Po ecim mbrapsht në procesin e integrimit, kam parasysh kërkesën e Parlamentit të Hollandës për të rikthyer vizat. Atë rikthimin e vizave askush nuk duhet të kënaqet, sepse është ta kriminalë që kemi nëpër Europë nuk lindën para 4 vjetëve, janë produkti 30 vjetë dhe tranzicion, i 30 vjetë dhe shkatrimi i shkollës, i 30 vjetë dhe mungesë investime serioze, dhe 30 vjetë dhe mungesë shprese që ky vend mund të ndryshojë, dhe ka detyruar shumë shqiptarë të ndjekin edhe rrugë të paligjshme për të arritur mirëqenien, kështu që
askush nuk duhet i gëzohet këtij vendimi, le të shpresojmë që do frenohet me kaq, që e keqja do frenohet këtu. E qartë, Dritan, falenderoj që ishën sot. Me qejmë. Mirë, shikues nderuar, do të vjojmë me mbulimin hap pas hapit të protestës, sikurse shohim vazhdimisht zoti Basha po mbrin drejt kryeministrisë, është një itinerar që do të ndjek në fakt opozita që ka pasur skenare të ndryshëm dhe forma të ndryshme të protestuarit. Kaq pranë protestuesve ndodhet kolegja Nertila Dosti. Nertila, të përshëndes, që po pritet ardhja e zotit Basha. Në këtë moment e gjoj, kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, është duke i afruar bulevardit para kryeministrisë, ndërkohë që edhe nga selia e LSI-së ka nisur marshimi protestuesve. Duhet të bëjmë një saktësim që këtë herë zonja Monika Kryemadhi, kryetari e LSI-së, nuk do të jetë në protestën e sotme pasi ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për një vizitë pune, por protesta do të udhëhiqet nga Luana Rama dhe nënkryetari Petrit Vasili, gjithashtu dhe sekretari i përgjithshëm Endrit Brajmllari. Pra, zonja Kryemadhi nuk do të jetë e pranishme sot, ndërsa në këtë moment e gjoj, nëse do të kishim kohë, unë do të përpiqem të marrë edhe disa protestues në një intervistë, edhe pse kushtet nuk na favorizojnë, por të pyetur për arsyet që janë bashkuar protestës së ditës së sotme. Kujtojmë që Vjonër të Kujtojmë që në fakt ato çfarë i sjellin protestuesit më tepër në protestë, referuar edhe protestave të kaluara, kanë qenë kryesisht kushtet ekonomike, gjendja e vështirë ekonomike si papunësia apo pamjaftueshmëria e ndihmës sociale. Mund të bëj një pyetje për arsyet e protestës sot, përse jeni bashkuar protestës? Arsyet ekonomike, cilat janë? Po të gjitha janë arsyet ekonomike, papunësia. Ju nga vini? Nga Kruja. Dhe janë arsyet ekonomike më shumë ato që kanë sjellë protestë? Arsyet ekonomike, papunësia, gjitha. Ju vetë punoni? Jam pa puna aktualisht. Çfarë do të bëjmë? S'kemi puna si gjë. Detyrimisht që protesta ka mbet. Mendoni se me largimin e kësaj qeverie mund të ketë politika më shumë sociale për familjet, për qytetarët? Patjetër që mund ndryshojë diçka. Besojmë se kjo qeveri ka mundësi për me ndryshuar gjëra. Mundësitë e veta them se i ka konsumuar të gjitha. Juve zotërin nga vini? Unë jam një invalid me 8.200 lekë të vjetra, edhe arsyet ekonomike më kanë çuar këtë derë. Edhe nuk e duam këtë qeveri më. Ju si përballoni jetesën? Me vështirësi të mëdha. Jam baba 4 fëmijëve, edhe bashkëshortën e kam pa punë. Ta asnjëherë nuk na ofrojnë as punë as sen. Me 8.200 lekë të vjetra jeton një familje me 4 veta, do të dajmë drita, ujë e të gjitha. Se si është halli nuk e di. Ne nuk kemi ardhur as për luftë, as për gjë. Sot jeni për një protestë paqësore. Paqësore. Duam vetëm të na shikojnë hallet tona. Gjoj, në këtë moment ashtu sikur se mund ta shihni edhe nga pamjet, ka filluar hedhja qoftë edhe të fishek-zjarreve, por gjithashtu edhe frymueseve që janë përdorur masivisht në protestat e fundit. Kujtojmë që në lidhje me protestën e kaluar, atë kombëtare të 11 maj, të para 2 ditëve ka pasur një reagim nga një pjesë e madhe e ambasadave që ndodhen në vendin tonë, duke dënuar dhunën ndaj institucioneve, por gjithashtu duke kërkuar si nga liderët e opozitës, por edhe nga policia një vetë përmbajtje, sidomos për protestën e ditës së sotme. E qartë, falenderoj Nertila për komunikimin e radhës, natyrisht patëm mundësi të shihnim edhe një perceptim të asaj që mendojnë protestuesit lidhur me qeverisjen, ndërkaq rikujtoj të gjithë teleshikuesit, të cilët ndoshta nuk kanë mundësi të na ndjekin përmes televizorit, jemi gjithashtu live në rrjetin social Facebook, por edhe në YouTube për mënyra alternative se si mund ndjekin pasqyrimin e kësaj proteste. Ndërkaq që janë këto pamjet e drejt për drejta që vijnë nga 4 kënde të ndryshme përballë kryeministrisë, është një gjendje atmosferike që nuk favorizon, sikur se thash dhe më herët, zhvillimin e një proteste, por shohim që kjo gjë nuk e ka ndalur, si thua, zhvillimin e këtij tubimi. Presim mbërritjen e kryetarit Partisë Demokratike, zotit Basha, i cili, sikur se është bërë tradit në thonjza në çdo protestë,
ka një marshim të sinkronizuar me kryetaren e Lëvizjes Socialiste për integrim zonjën në Kryemadhi për të takuar në sheshin përballë kryeministrisë, pikërisht bulevardin Dëshmorët e Kombit. Në këtë takim tjetër të madh me historinë, me aspiratën, me misionin tënë për Shqipërinë, si gjithë Europa, Rama Ik! Zonja dhe zotri, vetëm 48 orë më parë, shqiptarët u bashkuan në një protestë jashtëzakonshme për të kërkuar një të drejtë të patjetërsueshme të kushtetutës tonë, një të drejtë elementare të demokracisë, garancinë për lirinë dhe dinjitetin e çdo shqiptari, themelin e vlerave europiane, votën e lirë dhe të ndershme. Qeveria dhe kryeministri ilegjitim të dalë nga votat e plera mendimin e krimit organizuar, ju përgjigj thirrjes tonë me dhunë barbare, me provokime, me rrahje, me gaz lotësieles, me gaz helmues, qindra mira protestues paqësor, qindra mira bashkëqytetar të Tiranës e ndjen përgjigjen e vetme, zgjidhjen e vetme që ka ofruar Edi Rama për problemet e mëdha që i ka shkaktuar, për plagët që i ka hapur këtij vendi, familjeve shqiptare, qindra mira shqiptarve dhe qindra mira tjerve që i përzuri në kurbet. Përgjigja e vetme e Edi Ramës dhe bandës ti kriminale ishte dhuna. Me dhunë i mori zgjedhjet, nuk i fitoi. Ky është një parlament ilegjitim, qeveri ilegjitime, kryeministër ilegjitim. Tash 2 vjet, prokuroria ka vetëm një mision, të ndalë hetimin e dosjeve kriminale ku janë kapur Edi Rama dhe kupone e rilindjes në bashkëpunim me kuponën e mafjes për të vjedhur më të shtrenjtën vlerë, më të shtrenjtin investim që ka çdo shqiptar, votën, mundësin, lirin për diktuar me vot, për të zgjedhur me vot, pa cilën nuk ka mirëqenie, nuk ka punësim, nuk ka shëndetësi, nuk ka arsim, dhe me të vërtet nuk i kemi asnjë prej tyre, sepse Edi Rama i vjedh të gjitha këto, dhe nuk jep llogari askund, përveç se para krimit organizuar, me cilët vëllin zgjedhjet, dhe oligarkëve, me cilët vjedh Shqipërinë, blen vota dhe grabit pronat dhe pasuritë e shqiptarëve. Dhunë ndaj punonjësve të larguar me të padrejtë nga administrata publike. Dhunë ndaj atyre që mbajnë administratë publike e trajtojnë si sklevër ndaj pushtetit. Dhunë ndaj sipërmarrjes me taksatarta dhe bandat e taksidarëve që sillen si terrorist, i detyrojnë mbyllin bizneset, ju heqin bukën nga goja. Dhunë ndaj të papunëve, dhunë ndaj fëmijëve dhe voglushve që flinin në shtëpitë e tyre tek bregu lumit, dhunë dhe voglushve të Unazës, dhunë ndaj prindërve të tyre, dhuna është e vetmja zgjidhje që ofron Edi Rama. Ne jemi sot në këtë marshin proteste për të thënë qartë dhe prerë. Ne refuzojmë dhunën e qeverisë ardhur me dhunë. Ne do t'i përgjigjemi me bashkimin e shpirtrave tanë, me besimin tonë në vlerat e idealet e Europës, me fuqinë e bashkimit, me fuqinë e pjesëmarrjes, me fuqinë e vendosmërisë
me fuqinë e shpresës që ka lindur, e nuk e shuan dot as shiu i bekuar i Perëndis, e është më pak dhuna barbare e Edi Ramës dhe veglave ti kriminale. Nuk ka shqiptar që nuk e di se këtu kemi ardhur si rezultat i dhunës shtetërore. Nuk ka shqiptar që nuk e di se dhuna shtetërore është produkt i dhunës zgjedhore dhe se dhuna zgjedhore është vetmja mënyrë e Edi Ramës për të marrë e për të mbajtur pushtetin. Ne nuk jemi këtu për pushtet, ne nuk jemi këtu për karrike, ne nuk jemi këtu për mandate, ato i doshën sepse jemi e do t'jemi në krahun e qytetarëve këtë betejë kundër dhunës, kundër krimit, kundër qeverisë së bërnjishme krimin. Ne jemi këtë betejë për ta çliruar Shqipërinë nga krimi. Ne jemi këtë betejë për ta çliruar Shqipërinë nga korrupsioni. Ne jemi këtë betejë për zgjedhje të lira e të ndeshme, për ndarje dhe kontrollin e pushteteve. Ne jemi këtë betejë për kushtetut, për ligj, për shtendrin e drejtës. Ne jemi këtë betejë për dignitetin dhe lirinë e çdo shqiptari, që kurrë mos ketë asnjë qeveri, asnjë qeveritar mundësin t'i dhunoj, t'i gjobis, t'i vjedh, t'i përdhunoj, pastaj t'i përqesh e t'i shantazhoj. Dhe ka vetëm një rrugë si do të mbaroj kjo betejë, që t'i japim fund dhunës e Edi Ramës së bërnjishme krimin, të krimit të bërnjishme Edi Ramën, të kuponës korruptuar policisë, që nuk zbaton ligjin, që godet njerëz të pavajshëm dhe mbron kriminalët. Ne duhet dhe do ta fitojmë betejën për zgjedhje të lira, për parlament legjitim, për qeveri të qytetarëve, për qytetarët, nga qytetarët. Rama Ik! Ndaj, rruga jonte të Europës mbetet e bllokuar. Mbetet e bllokuar sepse në Europë nuk shkohet me zgjedhjet vjedhura, nuk shkohet me pandoshkueshmëri, nuk shkohet me drejtësi të kapur që mbron kriminalët, mbron politikanët e korruptuar dhe mbyll syt para krimit tyre. Ka shi çdo familje shqiptare, ka shi voglushve tanë. Ju i dini gjitha fare mirë. Ju jeni ngritur si asnjëherë më parë. Shikojeni këtë protestë, shikojeni sa madhështore është. Hidhini syt këtij sheshi të mbushur e të mbushur. Shikoni njëri tjetrin në sy, jepini dorë njëri tjetrit, t'i japim dorë njëri tjetrit dhe besën se ka vetëm një rrugë, do të bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa. Shqipërinë si gjithë Europa, e dua Shqipërinë si gjithë Europa, e dua Shqipërinë si gjithë Europa. Edi Rama dhe klika e tij kriminale nuk trem dot më askënd. Europa dhe bota e di dhe do ta di fare mirë se ne këtu këtë shesh dhe qindra mira shqiptar anë mban vendit, jemi garancia e vetme që lufton për vlerat e Europës, lufton për vlerat e perëndimit. E sotmja është një marshim proteste, një marshim proteste kundër qeverisë së bërnjishme krimin. Rama Ik! Kundër zgjedhjeve falso, kundër zgjedhjeve derdhë diktuara me krimin. Nuk do të ketë më zgjedhje falso në Shqipëri. Shqipëria do të çlirohet nga zgjedhjet falso. Ne do të bashkohemi, ne do të japim mundësinë çdo vllai dhe motre, socialist dhe demokrat, të vendos me votën e tij dhe të saj, pa frikën e krimit, pa frikën e oligarkëve, pa frikën e bandës kriminale në pushtet. Zgjedhje të lira dhe të ndeshme, qeveri tranzitore,
pa përdhunusin serial të zgjedhjeve shqiptare me një kryeministër tranzitor, për çliruar zgjedhjet, për çliruar qeverisje nga krimi. Rama Ik! E sotja, nisi me të tjera dhunime, masivisht, bandit me uniform urdhëruan efektivët të shoqëronin qindra protestues në Fier, në Shkodër, në Lezhë, në Durrës, këtu në Tiranë dhe anë mbanë Shqipërisë. Policia e dhunuar nga krimi nuk bën detyrat e saj. Krimi i qeverisë, policia e dhunuar nga krimi, hesht dhe një tuf banditësh me kriminel. Kriminel me uniform dhunoi qytetarët, por nuk ne dolën dot në ndalin. Ja ku jemi, gati për marshimin më historik të protestës. A jeni gati apo jo? Edhe ju atje në fund apo jo? Do të në ndiqni, do të jemi gjithë bashkë në këtë marshim. Bëuni gati të nisi marshimin ton të shpresës, marshimin ton të lirisë, marshimin ton të demokracisë, marshimin ton kundër dhunës qeveritare, kundër krimin dhe pushtetit për njësh me krimin. A jeni gati apo jo? Jemi gjithë bashkë apo jo? Të gjithë vendosur apo jo? Dy institucione që ju takojnë qytetarve janë sot pjesë e marshimit ton. Qeveria e cila është e kapur nga krimi, ja ku jemi përballë, cili është mesazhi juaj, ta dëgjoj Shqipëria, ta dëgjoj bota. Të gjithë bashkë vëllezër dhe motra, opozita e bashkuar, të gjithë aleatët e Partisë Demokratike, të gjithë partitë opozitare dhe në krahun ton, artistët e teatrit kombëtar, pedagogët e universiteteve, elita e mendjes dhe shpirtit, drita e syve tanë, rinia shqiptare, studentët shqiptarë bashkuar për arsimin evropian, njerëzit e larguar me padrejt nga administrata, dhe për fatmirë shumë të tjerë, akoma në administratë, që sot kam thyer frikën dhe janë bashkëpëre në këtë marsh proteste. Mirë se vini dhe zë motra, frika po vdes, shpresa po ngjallet. Rama Ik! Si përmarrje të papun, profesionist, intelektual, pensionist, të gjithë bashkë në një betejë, krah për krah me njëri tjetrin, për të çliruar Shqipërinë nga qeveria e krimit. Itinerari i këtij marshimi proteste nis tani. Jemi sot këtë moment parafoles të kryeministrit për njësh me krimin, kryeministrit ilegjitim që i ka ditët dhe orët e numëruara, dhe do të vizim së bashku në 5 pika që simbolizojnë institucionet që ju ka vjedhur krimi shqiptarëve. Të gjithë bashkë, së pari drejt, një institucioni që nuk garanton më ligj dhe drejtësi, por vetëm krim, vetëm shtypje dhe barbari. Marshimi i parë do të nisë në drejtim të urës së madhe të Tiranës, do të kthehet djathtas drejt drejtorisë së përgjithshme të policisë, me mesazhin se ne duam e do të kemi një polici të ligjit dhe jo një polici të krimit. Rama Ik! Pas kësaj do të vazhdojmë drejt vendin që duhet jetë e do të jetë tempulli i demokracisë, por sot është fore e krimit, drejt kuvendit, me mesazhin ton të qartë e të prerë se nuk e njohim kuvendin e krimit, zgjedhjet parakoshme, të lira të ndershme, do t'i kthejnë shqiptarëve kuvendin e qytetarëve. Rama Ik! Dhe më pas drejt ministrisë së brendshme,
ku sundon sot një njeri që nuk e lidh asgjë me kushtetut e liq dhe as me vlerat minimale të qenjes njerëzore, por vetëm servilizmi i verbër, vetëm shërbimi pa kushte ndaj patronit që ka emëruar, për ta turrur me dhunë dhe tërbim ndaj qytetarëve drejt ministrisë së brendshme. Dhe së fundi, aty ku mbahen me pa drejt dhezën e motra tona, në drejtorinë e policisë të Tiranës, jemi dakord me këtë marshim? Jemi dakord apo jo? Të gjithë bashkë apo jo? Para se të nisemi për stacionin tonë park marshimit protestës, le t'japim dhe një shqiptarve kumtin e shpresës, kumtin e besimit, misionin tonë ynor, fitoren e betejës tonë, ta bëjmë Shqipëri si gjithë Europa. Ma fort, si gjithë Europa. Rama Ik, nisi marshimi tonë. Ka nisur marshimi i opozitës, unë juftoj të joni qëndron me Ora News me drejtoren e lajmeve Beti Njuma, nga unë Gjoj Malësia, minuta kohëfshim në transmitimin e tjerë. E liderin e opozitës, fillimisht dhe drejtorisë përgjithshme të policisë, më pas do të vazhdojmë drejt kuvendit krimit, më pas kuvendit dhe kryeministrisë brendshme, do të vazhdojmë pas kryeministrisë brendshme dhe drejtorisë policisë Tiranës, të gjithë bashkë, abdëgjoni! E në fund për në vajtit, abdëgjoni vezër dhe motra! Vazhdojmë pas liderit të opozitës, të gjithë bashkë, mos fundani! E drejtorisë përgjithshme të policisë, më pas dhe kuvendit, ministrisë brendshme dhe drejtorisë policisë Tiranës. Ky është marshimi i protestës. Vazhdojmë gjithë bashkë, pa u ndarë. Motra dhe vëllezër, besa besë njëri tjetri, në këtë marshim demokracie, për fijën tanë, për shpitala, për Shqipërisë e gjithë Europa. Rama Ik, Rama Ik, Rama Ik, Rama Ik, Rama Ik. Vazhdojmë vëllezër, gjithë bashkë, pas liderit të opozitës. Aksion në plot nuk e ndalon këtë bashkim. Rama Ik, Rama Ik, për Shqipërisë e gjithë Europa. Rama Ik, Rama Ik, Rama Ik, Rama Ik, Rama Ik. Drejtim bosh, e duam Shqipërinë si gjithë Europa, e duam Shqipërinë si gjithë Europa, e duam Shqipërinë si gjithë. Të nderuar televizionistë, më mbrëma ju përshëndes drejt për drejt nga ky transmetim sërish maraton i radio televizionit Ora, ku edhe sot pasqyrojmë këtë protestë, këtë marshim të opozitës së bashkuar, i cili ka nisur nga bulevardi Dëshmorët e Kombit, një marshim me një simbolik të qartë, Rama Ik. Është një marshim që sikurse po e ndjekim edhe nga fjalimi pak më parë i liderit demokrat Lulzim Basha, nuk i ngjan as pak protestës së 2 ditëve më parë. Është një marshim krejtësisht paqësor, edhe pse në shi protestuesit edhe sot janë bashkuar opozitës në moton Rama Ik. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha foli përpara qytetarëve në nisje të kësaj proteste, duke dhënë edhe një herë mesazhet e tij. Ai foli për një drejtësi të kapur, për një qeveri të lidhur me krimin, me korrupsionin, por natyrisht edhe për problematika të tjera, të cilat gjatë gjithë këtyre 12 javëve që kurse kanë lënë mandatin dhe kanë nisur protestat masive
thuaj se çdo javë në kryeqytet dhe më pas protesta që janë shtrirë në të gjithë Shqipërinë, opozita ka denoncuar këtë qeveri që zoti Basha e quan qeveri të krimit dhe të korrupsionit, një marshim kundër dhunës qeveritare, si kundër tha zoti Basha pak më parë. Lidhemi tani me gazetarin ton Everest Dedaj, i cili është duke ndjekur protestën. Everest. Po Bedje. Linja për ty drejt për drejt nga ky marshim i opozitës, ku po drejtohen tani më protestuesit pas fjalës së zotit Basha? Pas fjalës së zotit Basha dhe gjithë protestuesit po zhvendosën në pjesën e lanës drejt drejtorisë të përgjithshme të policisë. Pra, marshimi nis me institucionin e drejtorisë të përgjithshme të policisë, kjo për faktin se edhe siç tha zoti Basha në fjalën e tij, opozita e siston këtë institucion si institucion të kapur dhe të komanduar nga bankat kriminale. Pas qëndrimit për disa minuta para drejtorisë të përgjithshme të policisë të shtetit, protestuesit do të rikthehen sërish në shtesë para Kuvendit të Shqipërisë, do të qëndrohet për disa minuta para Kuvendit të Shqipërisë, më pas të gjithë protestuesit përfshirë edhe drejtuesit politik, kryetarin e Partisë Demokratike zotin Lulzim Basha, por edhe përfaqësues të tjerë të partive aleate do të drejtohen tek kryeministria e brendshme. Gjithashtu do të qëndrohet për disa momente pra para ministrisë së brendshme, por të vendosur më pas tek drejtoria e policisë të Tiranës, ku rreth 50 pra protestues të cilët u arrestuan në protestën e shtunës mbahen pra në drejtorinë e policisë të Tiranës. Pasi të protestohet dhe të marshohet para drejtorisë të policisë të Tiranës, protestuesit do të rikthehen për të mbyllur në këtë formë protestën para Partisë Demokratike. Pra janë rreth 5 institucione të cilat në mënyrë figurative do të marshohet para tyre, ashtu siç e tha edhe kryetari i Partisë Demokratike në fjalën e tij pra para kryeministrisë. Simbolika është për faktin se opozita këto institucione insiston si institucione të cilat janë kapur nga krimi dhe korrupsioni dhe drejtohen nga krimi dhe korrupsioni, edhe pse sipas tij janë institucionet më të rëndësishme të cilat duhet të mbrojnë dhe të garantojnë jetesën e qytetarëve. Everest, nga kontaktet, desha të të pyes, nga kontaktet që ke pasur edhe me drejtues të Partisë Demokratike, a ka një strategji apo të paktën si është menduar, si do të vijojë kjo mënyrë proteste e opozitës në ditët në vazhdim? Pasi thuaj se pas një jave pritet që të nisë edhe ajo që do të quhet fushatë zgjedhore në këto kushte të jashtëzakonshme. Po t'i referohemi deklaratave politike, janë deklarata të cilat zoti Basha e tha dhe një ditë më parë një dalje me gazetarët, zoti Basha e ka cilësuar si mision kombëtar pra bllokimin e zgjedhjeve të 30 qershorit, e si rrjedhoi duket se i gjithë fokusi i Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj, përveç faktit që do të ketë protesta javore, pra protesta siç i kemi parë deri në ditën e sotme me bllokim rrugësh apo edhe me protesta me bllokim totet pra të parlamentit. Gjithashtu do të vazhdojnë protestat sa herë kryeministri do të ketë agjendë jashtë Tiranës. Kjo edhe për faktin se kryeministri pritet të intensifikojë agjendën jashtë Tiranës, për faktin se Partia Socialiste është vendosur që të bëjë një fushatë normale, por duhet tekstuar deri faktin nga gjitha komunikimet dhe burimet që unë kam kontaktuar apo kam diskutuar me grupin organizator dhe me funksionarë të Partisë Demokratike, ata theksojnë se nga dita e sotme fokusi kryesor, pra është mënyra dhe strategjia që do të hartohet për bllokimin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Po, Everest. Po mund vazhdosh dhe të pyes pak më vonë. Të paktën nga me ata që unë kam folur dhe që janë në pjesën vendimarrës të Partisë Demokratike, pra janë individ të cilët janë pjesë të vendimarrjes, ata theksojnë se po shqyrtohen disa mënyra për se si opozita do të tentoj të bllokojë pra zgjedhjet e 30 qershorit, nëse deri në ato momente pra do shkohet pa një marrëveshje politike apo nuk do të ketë një lëvizje të mazhorancës, pa një lëvizje nga qëndrimi i mazhorancës
për të plotësuar në farë forme kërkesat e Partisë Demokratike dhe alatëve të saj. E kuptoj. Everest, gjatë orëve të fundit, pak para nisjes së protestës së opozitës, ka patur një angazhim të jashtëzakonshëm diplomatik për të lëshuar mesazhe për liderët e opozitës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, Ambasada Britanike, Ambasada Gjermane i kanë bërë thirrje opozitës që të shmang dhunën në protesta. Dialogu është rruga e vetme, thonë përfaqësitë e huaja. Në fakt, bebi, në qoftë se i referohemi këtij momenti, duket se për të dy palët, qoftë edhe për qeverinë, por edhe për opozitën, duket se pas asaj proteste që pam të shtunën, pra një proteste të tensionuar, duket sikur qëndrimet janë zbutur gjithsesi. Edhe për faktin se edhe protesta ditës sotme, pra e Partisë Demokratike dhe opozitës, duket më e qetë se sa ajo e të shtunës. Edhe retorika e zotit Basha, pra duket disi më shtruar dhe pak më qetë në raport me proteste. Nuk mund të them konkretisht në qoftë se ka një lëvizje në planin e ndërkombëtarëve, pra për të tentuar për të negociuar krizën politike në vendin tonë, por duket edhe nga vetë zoti Rama, pra kishte një konferencë ditë më parë, rreth 1 orë 30 minuta me gazetarët, kishte një gjuhë disi më të butë ndaj opozitës, edhe pse sa që është e pamundur dhe garantoj se nuk do t'jap dorëheqje, pra nuk është në planin e tij që t'jap dorëheqje për të zgjidhur krizën politike, por mund të themi beti që edhe kjo protestë pra ditës sotme, një farë forme nga protesta masive ku kemi parë të shtunën, ku përdorë edhe molotov, ku përdorë edhe flak ndaj institucioneve kryeministrisë dhe kuvendit. Sot është pra Partia Demokratike i kthehet një proteste e cila është e mbushur me simbole dhe jo pra një farë forme demonstrim rrunës që kemi parë në protestat e tjera. Po, mirë, Everest Deta, unë të falenderoj për këtë lidhje të drejt për drejt. Do të dëgjohemi sërish pas disa minutash, teksa do të vijoj marshimi i opozitës, ndërkaq do doja të ritheksoja teksa bëhemi gati për lidhjen tjetër me Nertila Dostin, do doja të theksoja edhe një herë disa prej pikave të fjalimit të zotit Basha, me cilin u hap kjo protest marshimi e ditës së sotme. Zoti Basha foli për një Shqipëri si e gjithë Europa në sloganin Rama Ik. Është një protestë e jashtëzakonshme, tha ai, duam garancinë për jetën e çdo qytetari, për votën e lirë. Kryeministri dhe qeveria ilegjitime dalë me votë nga krimi organizuar, u përgjigj me dhunë barbare, me rraje, me gaz lotësjellës, deklarata këto që i referohen protestës së 2 ditëve më parë, me gaz elmues, për plagët, tha zoti Basha, që i ka hapur këtij vendi, përgjigjja e vetme e Ramës ishte rruna. Ky është një parlament ilegjitim, qeveria gjithashtu ilegjitime, edhe kryeministri ilegjitim. Mëtej zoti Basha ka folur për dhunë për fëmijët e Bregut të Lumit, për dhunë ndaj prindërve, për dhunë që sipas tij është e vetmja zgjidhje që ofron kryeministri Edi Rama. Vion marshimi i opozitës, ndërkohë që lidhemi tani me gazetare Nertila Dosti, e cila edhe ajo nga terreni po ndjek protestën. Nertila, përshëndetje. Marshojmë gjithë së bashku, drejt drejtorisë përgjithshme të policisë, drejt rrugës së Elbasanit, pastaj kthehemi drejt parlamentit. Vota dhe vëllezër, të gjithë së bashku, asgjë në botë nuk na ndalon dot. Para sekundër dëgjojmë edhe nga drejtuesit e këtij marshimi të opozitës. Itinerari është nga kryeministria, do të kalohet tek rruga Elbasanit dhe më pas tek parlamenti për të drejtuar tek Drejtoria e Policisë Tiranës, aty ku ende mbajnë protestues të arrestuar nga protesta e ditës së shtunë. Shohim që pak nga pak edhe bulevardi Dëshmorët e Kombit dhe sheshi përpara kryeministrisë është zbrazur nga protestuesit, por jo nga
uniformat blu nga policët. Kujtojmë që për këtë protestë të pasditës së sotme ka patur një mobilizim të jashtëzakonshëm, rreth 1700 forca policore, ndoshta është numri më i madh i uniformave i efektive të policisë i angazhuar në të gjitha protestat e këtyre 12 javëve të opozitës në shesh. Është një marshim që do të zgjas disa orë ky i sotmi, me një simbolik të qartë, protest kundër institucioneve të kapura nga krimi, parlamenti dhe qeverisë, por edhe institucionet që janë vegla të dhunës barbare dhe policore mbi qytetarët dhe lirit e të drejtat e tyre është deviza e opozitës. Beti dëgjojemi. Marshuesi tani i drejtohen policisë së shtetit. Beti. Atëherë shohim nëse do të lidhemi sërish me Nertila Dostin. Po, Nertila, dëgjojemi tani. Përshëndetje, linja për ty. Po, në fakt me nisin e marshimit të protestuesve të udhëhequr nga kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha, bulevardi para kryeministrisë ka mbetur bosh. Janë vetëm disa punonjës të policisë, në fakt janë më të pakët në numër pasi një pjesë u largua ndoshta për të pozicionuar në institucionet ku do të përqendrohet marshimi i opozitës, siç është Ministria e Brendshme, Drejtoria e Policisë apo parlamenti. Kujtojmë që deri në këtë moment e protesta ka qenë e qetë krahasuar me atë të dy ditëve më parë, pra nuk ishim bomba, molotov apo mjete të tjera piroteknike të hedhura në drejtim të kryeministrisë, kanë qenë vetëm një numër i konsiderueshëm, duhet thënë, kapsollash dhe fishek zjarresh, ndërsa ka qenë një protestë e qetë, ndoshta në mund ta themi me tone pak më të qeta edhe nga kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha. Aktualisht edhe në murin para kryeministrisë ndoshta nuk duket shumë qartë për shkak se ka ende dritë. Opozita ka përdorur një projektor për të përcjellë mesazhet e saj, më kryesori është ai për largimin e kryeministrit Edi Rama, por gjithashtu edhe për mënyrën se si po e qeveris vendin kryeministri Edi Rama së bashku me kabinetin e tij qeveritar. Kujtojmë Beti që protesta e 2 ditëve më parë ishte një protestë që pati dhe përplasje, u shoqëruan rreth 84 persona, nga të cilët sipas informacioneve që ne kemi 50 ende ndodhen të arrestuar, në komisariate, ndërsa pati të lënduar edhe mes protestuesve apo edhe punonjësve të medias, pasi rreth 30 persona u shoqëruan atë pasdite në spital për të marrë ndihmën e nevojshme mjekësore të dhëna ato që janë dhënë nga Ministria e Shëndetësisë. Aktualisht këtu kemi një situatë që dhe pritet që presim që në fakt zhvillimet të jenë nga institucionet ku do të përqendrohet protesta e opozitës. Kujtojmë që në këtë protestë mungon kryetarja e LSI-së, Monika Kryemadhi, pasi ajo është në një vizitë pune në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa protesta udhëhiqet nga kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha, i cili edhe këther përsëriti thirrjen e tij për largimin e kryeministrit Edi Rama dhe për krijimin e një qeverie të përkohshme, që sipas tij do të mundësojë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Gjithashtu dita e sotme, ora 12, shënon edhe afatin e fundit të regjistrimit të listës të kandidatëve, ndërkohë që afati për regjistrimin e partive politike në zgjedhje ka përfunduar më herët. Kujtojmë që nga ana tjetër Partia Socialiste, qeveria po vijon përgatitjet për zgjedhjet. Kryeministri Edi Rama është i vendosur që zgjedhjet do të zhvillojnë në datën 30 qershor. Janë regjistruar edhe disa parti të tjera, ndërsa vetëm 2 ditë më parë kryeministri Edi Rama ditën e shtunë prezantoi dhe bëri publik emrat e kandidatëve për bashki. Janë 61 kandidatë, të cilët janë edhe këto ditë janë prezantuar nga drejtuesit politik në përqarqe. Pra, edhe kryeministri nga ana e tij vijon të jetë i vendosur që zgjedhjet do të kryhen, ndërsa Partia Demokratike, LSI, thonë që zgjedhje nuk do të ketë dhe nuk do të lejojnë që të zhvillohet një proces zgjedhor fars. Po, Nertila, nuk e di, a ka informacione se ku ndodhet kryeministri në këto momente? Me siguri ai nuk është në zyrën e tij, ashtu si kundër nuk ka qenë përgjatë gjithë protestave që janë zhvilluar përpara selisë së tij
nga ana e opozitës? Sot në fakt është hënë, është një ditë pune, por nuk e di dhe nuk mund ta them me saktësi nëse kryeministri Rama ndodhet në zyrën e tij apo ndodhet ndoshta ndonjë vizitë pune. Pra nuk mund ta them me siguri këtë informacion pasi nuk e kam një informacion të tillë. Megjithatë beti nuk ka rëndësi nëse kryeministri Rama ndodhet në zyrën e tij apo jo, pasi normalisht ai i ndjek me vëmendje të gjitha zhvillimet. Këtë e kemi parë edhe në deklaratën që ai dha ditën e dieshme, kishte një takim të gjatë me gazetarët, me punonjësit e medias ku foli për situatën e krijuar dhe normalisht ku përsëriti qëndrimin e tij se zgjedhje në 30 qershor do të ketë dhe zgjedhjet nuk do të shtyhen. Të falenderoj për këtë lidhje të drejt për drejt. Pak më vonë do doja që të kishim edhe ndonjë intervistë me protestuesit marshues nga bulevardi. Ndërkohë ka zhvillime interesante sepse sapo na ka mbritur edhe një deklaratë zyrtare e udhëheqësve të OSBE-s, një deklaratë që vjen direkt nga Vjena, ku udhëheqësit, drejtuesit e OSBE-s shprehin shqetësimin lidhur me protestat e dhunshme në Shqipëri. Ata bëjnë thirrje për përmbajtje dhe dialog më të madh. Edhe kryesuesi i OSBE-s dhe sekretari i përgjithshëm i OSBE-s kanë theksuar se e drejta për të mbledhur dhe protestuar në mënyrë paqësore është një parakusht themelor i një shteti demokratik. Por, thot kjo deklaratë zyrtare e OSBE-s nga Vjena, institucionet e forta të vendit, përfshirë edhe një parlament efektiv, janë gur themeli i demokracisë dhe thelbësore për stabilitetin politik dhe sundimin e ligjit. Dhuna dhe friksimi zyrtarëve dhe organizatave ndërkombëtare janë të papranueshme. Me siguri, në këtë fjali të këtij reagimi zyrtar nga OSBE-ja në Vjenë, i referohen edhe asaj parrulle që u lexua dhe u pa nga të gjithë për kreun e OSBE-s në Tiranë 2 ditë më parë, ndërsa zhvilloi protesta e opozitës. Ishte vetëm një pjesë nga deklarata zyrtare e OSBE-s, të cilën do ta kemi të plot pak më vonë. Por natyrisht që kjo deklaratë e OSBE-s është në vazhdon e një sër deklaratash që janë lëshuar, sidomos sot pasdite, nga përfaqësitë e huaja, nga përfaqësitë diplomatike, të cilat i kanë bërë thirrje kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Lulzim Basha, për dialog, pasi sipas tyre dialogu është rruga e vetme dhe për përfaqësitë e huaja dhuna është e patolerueshme. Do doja të kujtoja që sot gjatë pasdites ka patur një deklaratë nga ambasada gjermane. Demonstratat paqësore janë e drejtë themelore dhe e rëndësishme në demokraci. Shfaqjet të dhunës, sikurse ishin ato që pam në datën 11, janë tërësisht të papranueshme dhe të papajtueshme me këtë parim. Dhe për këtë arsye ne dënojmë maksimalisht të dhunën e çdo lloji, thot ambasada gjermane në reagimin e saj. Ndërkohë vijon ky marshim protesti i opozitës, ndërsa tryezës time pas pak do t'i bashkohet edhe kolegu, kryeredaktori i gazetës shqiptare Erl Murati, me të cilin do të analizojmë këtë protestë të opozitës, por edhe të gjithë të reagimet që ka patur nga selitë e huaja, nga përfaqësitë diplomatike për protestën e 2 ditëve më parë të 11 majit. Erl Murati, më mbrëma, faleminderit që je në studio me ne. Ka nisur pra prej të paktën një ore ky marshim i opozitës me një simbolik tjetër, duket qartë edhe nga mënyra se si protestohet, por edhe nga tonet e ulura të zotit Basha, që ka patur një reagim ndaj thirrjes së përfaqësive të huaja për dhunën, e cila sipas tyre është e patolerueshme. Patjetër, para duhet të them që kjo është një protestë pa planifikuar, duke qenë se ndodhi ajo që ndodhi në protestën e fundit të opozitës, vetëm 2 ditë më parë. Pra pati një përshkallëzim të dhunës, do të thoja, si nga ana protestuesve, por edhe nga ana e forcave të policisë. Ne pam atë mbledhje që zoti Basha bëri në selinë e Partisë Demokratike pas mesnate, pra ishte një lloj, kjo sotme është një lloj proteste, po themi, e pa përgatitur. Megjithatë kemi parë që për shkak që ka një pjesëmarrje masive. Duke qenë e pa përgatitur, shohim që ka një pjesëmarrje të jetë masive, lëshohen shashka dhe tymuese drejt
nuk e di në çpjesë atëherë jemi tek me pamjet drejt për drejt janë nga policia e shtetit, aty kanë mbritur 10 protestues, të cilët po hedhin tymuese dhe shashka nga Drejtoria e Policisë. Pra, po thoje... është një protestë pa përgatitur, megjithatë është një protestë relativisht masive, pra nuk mund të themi që s'ka masivitet në të protestë. Ajo që u vure është se kjo protestë pra minutat para kësaj fillimit protestut paraprim nga një seri deklaratash të përfaqësuesve të faktorit ndërkombëtar, duke nisur pra që nga ambasadat amerikane deri tek ambasadat e Bashkimit Evropian dhe ambasadat e tjera të zonave të Bashkimit Evropian. Britanike, gjermane, pra ambasadat më të rëndësishme. Po kështu edhe partnerë të tjerë, vetëm pak minuta më parë kemi edhe një protestë në falë një deklaratë të partisë përfaqësuese të Krishtian-Demokratëve Gjerman, që në një farë mënyrë janë partnerë ose aleatë deri diku po themi me Partinë Demokratike pra me opozitën, e cila bën thirrje qeverisë dhe opozitës se tulen në një tryezë dialogu. Patëm një reagim, pse jo ta themi reagim të fortë faktorit ndërkombëtar dhe kjo ndoshta edhe ka detyruar në një farë mënyrë opozitën që t'jetë më e kontrolluar në aktet e dhunës apo në aktet e forcës sot, paktën ne nuk kemi parë deri tani bomba molotov të hidhen mbi kryeministri ose institucionet e tjera. Mund të themi që krahasim me 2-3 ditë më parë, pra në krahasim me protestën e 11 majit, protesta e sotme është dukshëm më e përmbajtur në akte forca dhe dhune dhe unë besoj që qëndrimi në blok i faktorit ndërkombëtar i cili jo thjesht ka dënuar dhunën e militantëve të opozitës, por edhe në një farë mënyrë edhe ka personalizuar mesazhin, duke përmendur në deklarata kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe kryetarin e LSI-së kryeministri, besoj që kanë ndikuar të këta dy për të i bërë thirrje militantëve dhe protestuesve, masës protestuesve për të qenë më të përmbajtur në shprehjen e akteve të unë lexova pak më parë edhe një deklaratë të fundit të OSBE-s që vjen nga Vjena, pra nuk lëshohet nga selia e saj në Shqipëri, por lëshohet nga selia mëm ku u bëhet thirrje të gjithë liderëve politik, qytetarëve të Shqipërisë të tregojnë përgjegjësi, të demonstrojnë në mënyrë paqësore dhe të veprojnë me vetë përmbajtje. OSBE-ja do të vazhdojë të mbështesë procesin demokratik në Shqipëri, por natyrisht kjo deklaratë nënvizonte edhe faktin që dhuna dhe friksimi zyrtarëve të organizatave ndërkombëtare është e papranueshme dhe me siguri që këtu i referohej edhe të gjithë atij intimidimi, le ta themi, me atë parull të shkruar në... incident deri diku izoluar që ishte në ambientet e banesës të ambasadorit të OSBE-s Lulzim Basha, duket që i ka po themi shqetësuar ose sensibilizuar në veçanti ambasadas ose përfaqësues ndryshëm faktorit ndërkombëtar, po kështu edhe aleatët e Partisë Demokratike pra Krishtian-Demokratët Gjerman, duket që i ka shqetësuar sepse kanë veçuar këtë, ata nuk paraqiten që këto akte force po themi ose dhune drejtohen ndaj përfaqësuesve. Po, atëherë Erd Murati do të më lejosh që ta shkëputim për pak bisedimin tonë, pasi do doja të kisha një lidhje të drejt për drejt sërish me Everest Dedajn nga Drejtoria e Policisë së Tiranës, pra në rrugën Myslim Shyri, aty ku lecemi u konsumua edhe atëherë Drejtoria e Policisë, atëherë jemi në drejtorinë kërkoj ndjes, jemi në drejtorinë e përgjithshme të policisë, pra në UNAS. Atëherë Everest Dedaj. Atëherë të lutem më bëj një panoramë të qartë të gjithçka e po ndodh. Janë vendosur për vetëm pak minuta, shumë pak minuta para drejtorisë të policisë, ku nuk kanë munguar thirrjet pra që policia krimit apo policia kapur, ndërkohë që një pjesë të protestuesve kanë hedhur shashka dhe tymuese në oborrin e drejtorisë të përgjithshme të policisë, duhet tekstuar në drejtorinë e përgjithshme. Po, drejtoria e përgjithshme, kërkoj ndjes. Po, dhe tashmë në këto momente ka nisur sërish marshimi, e gjithë turma bashkë me kryetarin e Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, në këto momente është në zonën e Brylit, e më pas do kthehen drejt kuvendit të Shqipërisë. Pra, destinacioni tjetër është kuvendi i Shqipërisë, ku të gjithë protestuesit po zhvendosen në marshim drejt pra atij institucioni i cili pra siç edhe dëgjuam vetë zoti Basha e cilësoi si një institucion të kapur nga krimi dhe i delegitimuar. Po, Everest, ka një prani të madhe të forcave të policisë tek Drejtoria e Përgjithshme e Policisë? Ka një rrethim të pazakontë apo është një rrethim? Në duke ka vetëm disa efektiv, në duke duhet saktuar. Pikërisht sepse atë shoh dhe unë nga kamerat, prandaj doja që ta saktoje më mirë me që jenë teren. Ka një numër mjaft të vogël, pra policia janë kryesisht policë të rendit, të cilët janë vendosur në kordon, një kordon që duhet saktuar nuk është i ngjeshur. Pra në duke është një numër i vogël policë të cilët janë vendosur tek drejtoria e policisë, ndërkohë që duhet saktuar se edhe tek
të paktën me sa unë kam arritur të shoh pothuajse në të gjithë segmentet nuk ka pranik pra të policisë, ka gjithësi tërheqje dhe jo demonstrim pra të një farë masiviteti të efektive të policisë në duke. Ndërsa të paktën sa na kanë raportuar dhe kolegët e kronikës, ka masa të shtuara të forcave të policisë, pra janë një numër i konsiderueshëm efektiv nga të gjitha repartet e policisë së shtetit të cilët janë angazhuar për protestë, e cila duhet theksuar beti është protestë që është vendosur vetëm pak orë përpara, pra është protestë që siç e kemi parë është vendimi marrë në orët e vona të së tunës dhe nuk ka një organizim siç e kemi parë në protestat e tjera, pa një organizim prej disa ditësh apo prej pothuajse disa javësh. Po, atëherë veres kam përshtypjen edhe nga lëvizja e marshuesve që qëndrimi tek Drejtoria e Përgjithshme e Policisë ndoshta ka marrë fund aty me ato pak minuta qëndrim, stacionim për të konceptuar. Për të lëvizur, po, për të lëvizur. Do të ndalesa të shkurtra para gjithë institucioneve. Pra, gjithë protesta është konceptuar si një protestë intensive, pra me lëvizje, marshim, me qëndrime shumë sakta, pasi mesazhi kryesor politik zoti Basha preferoi ta jepte para kryeministrisë, para institucionit të kryeministrisë. E kuptoj. Mirë, atëherë edhe ti bashkë me protestuesit do të ecësh për të mbërritur pas pak tek parlamenti, ku do të jetë stacioni i radhës, do ta na i kërkos sërish linjën, sa po protestuesit të zhvendosen aty, ndërkohë që vijojmë edhe bisedën pra me Erl Muratin nga Gazeta Shqiptare. Po thonin pak më parë, pra po flisnin për këtë mobilizim që me sa duket të diplomacisë ndërkombëtare, të ambasadave të huaja që me sa duket ka ulur edhe tonet e protestës, duke parë një marshim të paqësorës. Në fakt, deri për qenë sinqert, nuk më pritet që të ketë qëndrim ndryshe nga përfaqësues të faktorit ndërkombëtar, që me protestën e parë të madhe të kujtoj që 16 shkurtit dhe më pas edhe çdo herë që ka pasur protestat për muajshme, po themi 16 mars dhe më pas, përfaqësues të ambasadave para të faktorit ndërkombëtar kanë bërë thirrje për qetësi, kanë dënuar aktet e forcës, aktet e dhunës dhe sinqerisht nuk është se pritet të jetë ndryshe. Deklarata dhe qëndrimi janë blok i faktorit ndërkombëtar. Çështja është se si do të zhvillohet, si do të përshkallëzohet kjo situatë, dhe si do të evoluojë, po themi, kriza politike, dhe do të ketë ajo një zgjidhje, sepse në fundit këto që po shohim sot janë pamje të provave generale, do të thoja unë, para datës 30 qershor, sepse kujtoj që kemi një qëndrim tash për të... Dhe me që jemi këtu tek 30 qershori, edhe Rion Velia është regjistruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve si kandidati i Aleancës për Shqipërinë Evropiane për Bashkinë e Tiranës. Në KQZ sapo është regjistruar edhe lista e ASH-s me 100 kandidatët për Këshillin Bashkiak. Pra, vijon protesta e opozitës, vijon marshimi, por vijon edhe rrugtimi i Partisë Socialiste drejt zgjedhjeve të 30 qershori. Ka muaj që në fakt ndodh kjo gjë, pra ndërkohë që kemi një radikalizim hap pas hapi të qëndrimit të opozitës, nga ana tjetër kemi përpjekjet vazhdueshme të qeverisë për të dhënë idenë që nuk po ndodh asgjë, nuk po përjetojmë asnjë ngërç ose një krizë politike, por si thua, jeta politiko-sociale në vend do të vijojë normalisht, por sigurisht ne jemi ndërgjegjshëm që kjo nuk është një situatë krejt normale. E keqja është, nuk është kjo thjesht që po ndodh sot ose ajo që ndodhi në datën 11 maj. Problemi është që kjo situatë rrezikon të përshkallëzohet në datën 30 qershor, duke qenë se opozita ka paralajmëruar që jo thjesht nuk do të marrë pjesë në zgjedhje, por edhe do të bllokojë, pra fizikisht, procesin zgjedhor. Por përpara se të mbërrihet deri ke bllokimi i procesit zgjedhor, pritet fillojë fushata elektorale. Edhe nisja e fushatës, aktivitetet zgjedhore do të jetë një moment, le të themi, acarimi për kundërshtarët politik. Unë besoj që do të jetë një fushatë elektorale atipike, duke qenë se nuk do kemi pjesëmarrës të opozitës vërtet, po themi, jo të opozitës së emëruar, por do të kemi një proces, qoftë fushatën, qoftë votimi, do kemi një proces monopolore, pra në një farë mënyrë monopartiake, pavarësisht se në KQZ janë regjistruar mos gaboj 43 apo 44 parti, në fundit jemi ndërgjegjshëm që këtu me shumë gjast, nëse Partia Demokratike dhe LSI-ja nuk marrin pjesë në zgjedhje, atëherë Partia Socialiste do të fitojë të 61 bashki. Pra, sigurisht nuk është një situatë normale, problemi është a do të ketë, po themi, një përpjekje për të ulur negociata këto dy palë, pra opozitën dhe qeverinë për të zgjidhur këtë çështje, pra pjesëmarrjen në zgjedhjet e 30 qershorit. Sot kemi disa deklarata. Kush mund t'i bënte këto përpjekje?
Po unë besoj që vetëm faktori ndërkombëtar ka besueshmërinë dhe Si faktor ndërkombëtar, ai që deklaron nuk negociojmë për krizën tuaj, nuk bëhemi arbitër, ta zgjidhin vetë palët, domethënë deri tani është kjo që thonë ju, pra edhe ata janë brenda këtij teatri dhe po luajnë dhe ata pjesën e tyre deri në një moment të caktuar. Shiko, unë besoj që indiferenca e tyre nuk do të vazhdojë deri në datën 30 qershor, pavarësisht se për ata kanë vendosur të luajnë fort, pra në një farë kuptimi kanë vendosur të qëndrojnë indiferentë mos përfshihen në krizën politike shqiptare. Edhe sot ka disa mesazhe nga një pjesë e ambasadave, jo nga të gjitha për të qenë sinqert, por edhe nga krishtian-demokratët e gjerman, të cilët i ftojnë të dy palët që të ulen në negociata pa kushte, pra i bëjnë thirrje qeverisë dhe opozitës. Dhe unë besoj që nëse do të ketë një vullnet nga dy palët për të ulur negociata, në radhë parë dialog bëjmë sa zoti Rama, po jo negociata. Këtë e ka thënë edhe në turin e bashkisë që duam, e ka thënë nga Berati. Në parim mund të jetë dy palët në dialog, por i takon qeverisë, pra në fund i takon më të fortit. E kam thënë këtë gjë kam thënë edhe kur ishte Berisha kryeministër dhe ishte Rama shef opozite. I takon më të fortit në të shtri dorën, po themi të dialogut të bashkëpunimit. Sigurisht ne nuk kemi kushtet kur zoti Basha mund të rrasë një kryes me zotin Rama. Pra duhet të jetë kundërta, në një farë mënyrë i fortë, pse e quajt të fortë, sepse është në pushtet, jo thjesht sepse ka kontrollon pushtete të tjera, por është kryeministri, pra është majoranca e cila duhet të shtri, po themi dorën e dialogut. Nuk e di se si mund t'i përgjigjej zoti Basha eventualisht një ftesë të tillë, por unë besoj që vetëm zoti Rama, pra ai që ka pushtetin në fundit, mund të bëjë një gjest lëshimi dhe mirë kuptimi ka shi palës tjetër, që është opozita. Nga ana tjetër, duke folur për arbitrin e paanshëm, ai mund të jetë vetëm faktori ndërkombëtar. Është drejt kjo që thonë ju, që deri tani ata kanë vendosur të qëndrojnë indiferent, madje për të qenë sinqert, ata kanë qenë po themi refraktarë me opozitën dhe kanë mbështetur qëndrimin e majorancës për të ecur drejt zgjedhjeve të 30 qershorit. Megjithatë thash, kjo që po shohim sot, pavarësisht se është një protestë e qetë, këto janë prova gjenerale për ato që rrezikon të ndodhë në datën 30 qershor. Dhe unë besoj që edhe në afrimin e kësaj date mund të ketë nga elementë të ndryshëm të përfaqësuesve të faktorit ndërkombëtar, mund të ketë një përpjekje më serioze për të ulur të dy palët në tryez, ndoshta jo për të gjetur një zgjidhje finale, por edhe ulja vetvete në tryez e 2 ose 3 liderëve kryesor, do të ketë një lloj zbutje dhe shtensionimi të situatës. Pra ne nuk besoj që askush nga ne, qoftë në po themi votues indiferent ose militant socialist ose demokrat, nuk besoj që askush nuk do një përplasje civile, po themi, në datën 30 qershor. Dhe fatkeqësisht kjo është e paralajmëruar nga leadershipi i opozitës. Kështu që unë besoj gjitha palët kanë mundësi, kanë dhe shansin që deri në 30 qershor të jenë më reflektiv. Edhe opozita për të kuptuar më mirë mesazhet e ndërkombëtarëve që kërkon që mos të ketë akte dhune, por nga ana tjetër edhe majoranca për të bërë përpjekjet e saj qoftë edhe formale, thash, për të nisur një lloj dialogu. Pra nuk ka rëndësi nëse tryeza do të ketë ose jo produkt, por qoftë edhe ulja para në një tryezë dhe fillimi i procesit të dialogut, besoj që do ndihmonte në shtensionimin e situatës. Kthehemi pas pak së bashku për të lidhur tani me terrenin me Fiorella Beleshin, teksa marshimi i opozitës vijon drejt parlamentit. Fiorella, përshëndetje. Përshëndetje Beti, disa nga protestuesit nga kryeministria kanë ardhur direkt këtu në selinë e parlamentit përpara godinës së parlamentit, ku forcat të shumta policie kanë marrë në kontroll godinën, ndërkohë që pjesa tjetër më në krye zotin Basha dhe përfaqësues të tjerë të opozitës po marshonin drejt parlamentit për të ardhur të protestuar këtu dhe më vonë do të shkojnë drejt ministrisë së brendshme dhe pas ministrisë së brendshme protesta do të zhvendoset tek drejtoria e policisë, ku opozita do të kërkojë lirimin e të ndaluarve të protestës së 11 majit. Kujtojmë që sekretari organizativ i Partisë Demokratike ndodhet në spital nga plagët e marra gjatë protestës së 11 maj dhe me këto protestë, organizimin e protestës në kohë rekord, duhet të themi, është marrë sekretari për burimet njerëzore në Partinë Demokratike Ervin Minarolli. Ndërkohë, gjatë ditës së sotme Beti ka pasur shumë reagime nga selitë ndërkombëtare këtu në Tiranë, ku kanë dënuar dhunën, gjithashtu edhe intimidimin e zotit ambasadorit OSBE-s. Po, e tham pak më parë. Megjithatë, Fiorella, të lutem, dua të më përshkruash pak atmosferën aty nga sheshi i parlamentit. Imazhet e fundit që kemi nga ai shesh janë ato të 2 ditëve më parë, ku konsumua edhe ndoshta pjesa më e dhunshme e asaj proteste të 11 majit.
Ashtu si ka ndodhur në të gjitha protestat e tjera, protestuesit kërkojnë largimin e kryeministrit Rama nga qeveria. Edhe tani në këto momente ata thrasin Rama Ik, nuk dihet ende se si do të vijojë protesta këtu përpara parlamentit, pasi të vijë dhe lideri i opozitës bashkë me përfaqësuesit e LSI-së të Partisë Demokratike, si do vijojë protesta këtu, nëse do ketë bomba molotov apo nëse do ketë gaz lotësill ana policisë së shtetit. Mbetet për të parë një gjë e tillë. Duhet të them që rreshtet e shiut nuk kanë pushuar që nga ora 16 gjatë gjithë protestës së opozitës, por pavarësisht kësaj, numri i protestuesve është i madh. Mirë, Fiorella, nëse do të kesh mundësi, realizo të lutem edhe ndonjë intervistë me qytetarët që janë aty, me mbështetësit, për të kuptuar patjetër. Për të kuptuar edhe këtë mbështetje të gjatë, qëndrueshmërie dhe jetëgjatësie të 12 apo 13 protestave të opozitës gjatë këtyre muajve, të cilat kanë patur mbështetjen e gjerë qytetare, që nuk ka munguar sa herë opozita ka bërë thirrje për dalëshesh. Me këtë kriminal si Thirrjes, çfarë do? Me Ramën do me emrin. Cila është problematika që ju shqetëson që keni dalë në protestë? Gjitha janë. Papunësia, gjitha gjërat. Çfarë do? Ora Marshimi drejt parlamentit, teksa në murin e kryeministrisë me videoprojektor janë shfaqur edhe afishe parulla të ndryshme nga ana e protestuesve të opozitës. Të rinjtë e FRPD-s kanë organizuar me videoprojektor në murin e kryeministrisë disa pamje ku shfaqen akuzat kryesore të demokratëve për krimin, për korrupsionin, për tenderin e unazës së re, për ish-ministrin Sajmir Tahiri, pra edhe kjo një formë proteste që i bashkohet simbolikës këtij marshimi të sotëm. Kthehemi sërish në studio me Erl Muratin. Erli, ndoshta protesta e 2 ditëve më parë do të kishte patur një mbyllje tjetër, nëse nuk do të kishte ndodhur ai incident me Said Dollapin. Po protesta e 11 majit nuk shënoi thjesht incidentin me zërin Said Dollapi, por edhe ishte dukshëm pra mënyra e sjelljes protestuesve, ishte më e acaruar dhe më e dhunshme se sa protestat e mëparshme. Paktën ne kemi parë protesta që është djegur një makinë muajin e kaluar, kemi parë protesta të tjera ku janë djegur disa goma, por ajo sasi e madhe e bombave molotov nuk ishte më parë. Fatmirësisht nuk patëm po themi lëndime të rënda në njerëz, pra nuk patëm humbje jetë dhe lëndime të rënda në njerëz, por te mos gaboj janë vetëm plagose të lehta të A mund ta kishte shmangur policia hedhjen e gjithë atij gazi lotësiellës? Ne pam minutë pas minute, orë pas ore, që në momentin që hidhej gjithë ai gaz lotësiellës nuk kishte protestues aty. Shiko, nuk mendoj që nuk më parë përsipër që të gjykoj sjelljen nga pikpamje profesionale, teknike, nuk ndihem Jo, thjesht të komentojmë pamjet. Jo, jam dakord, por nuk ndihem i aftë dhe kompetent për të komentuar. Të efektive të policisë, por realisht aty nuk kishte protestues, ishin larg. Po, Bedi, e kuptoj shumë mirë pyetjen, por unë mendoj nga ana tjetër që në momentin që një turm, një masë e madhe protestuesi me përsipër që shkoj para institucioneve të shtetit dhe të gjuaj me bomba molotov, unë nuk ndihem kompetent që të gjykojnë se si duhet përgjigjet policia. Pra, a duhet thjesht përgjigjet me shkopin gome, a duhet t'i lërë protestuesit në një farë mënyrë të djegin institucionet, apo duhet përgjigjet me hidrante dhe thjesht me ujë apo me gaz lotësiellës. Unë besoj që protestuesit, përgjithësi opozita, e ka marrë parasysh të gjë. Pra, në momentin që ti shkon para institucioneve
të shtetit dhe godet po them me gaz të cjellës, besoj që edhe kjo gjë duhet marrë parasysh. Është përgjegjësi e opozitës, e drejtuesve të saj, organizatorëve të protestës, edhe mbajtja në kontroll e protestuesve. Shiko, ne këtë du ta themi hapur, pavarësisht se qoftë zoti Basha, qoftë zoti Rama dje thonë që rrezikohet që protestuesit të dalin mbi, të kalojnë, po themi, opozitën dhe të dalin mbi urdhrat e opozitës. Ne që ndjekim prej vitesh tashmë protestat në këtë vend, qoftë PS-s, qoftë PD-s, e dim që sa herë që ka dhunë me urdhër ose me leje të leadershipit politik. Fakti për shembull sot që nuk ka bomba molotov, tregon që ai mesazh shumë i fortë i faktorit ndërkombëtar ndaj liderëve të opozitës, si ka detyruar ata të thonë njerëzve të vetë që të përmbahen. Tek bombat molotov me që i përmende, ishin ndoshta elementi më shqetësues përveç gazit lotësiellës. Bombat molotov ishin elementi më shqetësues i protestës 2 ditë më parë. Nuk i kishim parë në protestat e tjera, me atë masivitet mund të kishin shkaktuar edhe viktima, qoftë në radhët e protestuesve, qoftë në radhët e policisë. Po prandaj unë shiko, përtej kjo është një luftë në thelb, është një luftë për pushtet mes dy palëve. Pra, nga njëra anë kemi Partinë Socialiste që ka tepsin dhe timonin për vete, dhe nga nga tjetër kemi opozitën, e cila në një farë mënyrë synon të vijë në pushtet. Pra, po i lë këto palë, po i lë jashtë gjykimit dhe argumentimit tim. Që si ka rotacioni këtu do vi dita do ndodhë. Çështja është që mos rrezikojnë jetë të njerëzve, si ka pasur raste në të kaluarën që kanë humbur jetë njerëzish ose edhe janë dëmtuar. Qoftë edhe fjala vjen ajo oficere e policisë Nuka që u dëmtuan në gishtat e saj, edhe ajo nuk duhet ndodhë. Pra unë po themi, tash nuk duhet të flas si përfaqësues i OSBE-s, por natyrisht protestat janë gjithmonë të mirëpritura, madje unë mendoj që ne jemi popull që durojmë shumë, që të jemi sinqert, por nga ana tjetër aktet e dhunës që rrezikojnë jetët e njerëzve, në fundit edhe ata polici që kanë dalë aty, janë baballar, janë prindër, janë djem dhe vajza të dikujt, dhe nuk është normale që të dëmtohen dhe fatmirësisht, sjellja e protestuesve nuk i ka dëmtuar ata në mënyrë të rëndë. Në fundin e panë që molotovët ishin drejtuar ndaj institucioneve, edhe ky është një akt për të dënuar, po themi, sepse nuk është krejt normale të përdorësh molotov në vitin 2019 në mes të kryeqytetit, por nga ana tjetër pam që në një farë mënyre kjo dhunë e të dy palëve, po e quaj kështu ose forcë, qoftë e protestuesve, qoftë e policisë, e kam thënë edhe tjetër, ka qenë deri diku e kontrolluar dhe e përmbajtur, përtej mesazheve, përtej po themi pamjeve që janë vërtet të forta të ashpra dhe të japin një farë ndjesie. Ne kemi parë protesta të tjera kur janë goditur direkt policë, flas vitet të kaluara kur janë goditur direkt policë, kemi parë policë zgjakosur, kështu që nga një pamje pavarësisht asaj emocionit që transmetohet, që duket që ka mjaft tension mes dy palëve, deri diku dy palët e kanë ruajtur njëra tjetrën. Pra ne kemi parë edhe sot që ishte kordoni policisë, policët nuk goditën, por nga ana tjetër kemi parë që edhe policia përtej gazit të cjellës në fundit dhe përdorimi i shkopimeve të gomës ka qenë deri diku i përmbajtur, do thënë, i kontrolluar. Flasim pak tani për mesazhet politike. Sot zoti Basha kërkojmë ta zgjedhje të lira, qeveri tranzitore, pa përdhunuesin serial, siç e cilësoi ai kryeministrin Edi Rama. Në fakt, në thuajse të gjitha protestat që janë zhvilluar përpara kryeministrisë, nga deklaratat paraprake, por edhe gjatë protestës, ka patur një retorik politike. Sot është dita e fundit e kryeministrit, sot është dita e fundit e kësaj qeverie. Të njëjtën gjë zoti Basha deklaroi edhe 2 ditë më parë, tha Ramës i jepet grushti i fundit. Megjithatë, nuk po shohim asgjë nga këto. Shiko, nuk besoj që edhe vetë leadershipi opozitës ka pritur ta rrëzojë. Përse na ushqen me këto deklarata kur ka nevojë. Shiko, opozita është detyruar, po patjetër. Leadershipi politik i opozitës ka nevojë që në një farë mënyrë t'i transmetojë edhe militantëve të vet që sakrifikojnë, vinë nga rrethet në mes shiut për të protestuar para kryeministrisë, por t'i dhënë atyre një mesazh të shpresës, po themi, ose qoftë edhe duke i luduar, duke i zhgënjur, por në fundit është detyruar t'i japi mesazhe të forta. Kështu që përtej ligjërimit politik publik të leadershipit, këtë kështu siç po flet sot Lulzim Basha, ka folur deri dje Edi Rama, ka folur Pardia Sali Berisha kur ishin në opozitë, por pra në përgjithësi liderët e opozitës tu flasin ashpër, po themi, edhe thonë fjalën e fundit parë. Megjithatë unë nuk besoj që edhe vetë leadershipi i opozitës ka pritur që me protestën e radhës të rrëzohet
një qeveri, sepse në fundit ti mund ta marrësh një godinë, ta kontrollosh. Këtë e ka bërë opozita në vitin 98, pra ka hyrë në ambientet e kryeministrisë, ka hyrë në ambientet e televizionit shqiptar, por në fundit kemi parë deklaratat ambasadas amerikane dhe të partnerëve tjerë që thonë ne nuk e njohim një pushtet marrë me dhunë, kështu që unë besoj që edhe vetë zoti Basha, siç e ka thënë këtë gjë, unë nuk dua, ka thënë, të nuk synoj, pra ne nuk synojmë të marrim pushtetin me dhunë. Kështu që për te këtyre gjesteve që ne shohim. Megjithatë, Murati, nga ajo që shohim gjatë gjithë këtyre viteve, partitë politike kërkojnë rotacion të menjëhershëm pushteti, pra kërkojnë rrëzimin e kundërshtarit pa pritur, le të themi atë rotacionin 4 vjeçar që të jep mundësinë me zgjedhje. Që të bëhet. Pra të digjet Shqipëria, thonë ata, në thonjza, por të hyjnë më njëherë në zgjedhje se kështu dua unë. Këtë gjë ka kërkuar opozita atëherë kur ishte Edi Rama në krye të saj. Edhe më herë. Ai sa kam në këtë profesion, gjithmonë opozitat kanë kërkuar zgjedhjet parakoshme. Kanë kërkuar zgjedhjet parakoshme, kanë deklaruar, madje ka pasur raste që këtu kanë deklaruar dhe kryeministra, në një farë mënyrë që zgjedhjet na i vodhën ose ishin të manipuluara. Pra në përgjithësi, tani a priori duhet thënë që ne jemi në përgjithësi partitë tona e pranojnë me vështirësi humbjen. Çështjen e vjedhjes së votave. Të njëjtat akuza ka bërë zoti Rama për Lulzim Bashën kur fitoi bashkinë e Tiranës me ato në njësim me ato votat që numëroheshin për ditë të tëra në njësim 5. Mbajmën zotin Arvizu me mëngët e përveshura që shkoi dhe ai të monitoronte procesin. Patjetër, raste ka disa raste. Rastet janë me 10-ra, në përgjithësi opozitat në këtë vend e pranojnë me vështirësi humbjen, pranojnë me vështirësi dhe rrallë herë e urojnë kundërshtarin. Pra kemi kaq vjet që durojmë një klasë politike që akuzon njëra tjetrën për vjedhje, për manipulim dhe kërkon pushtetin pa zgjedhje. Ose me zgjedhjet parakoshme. Ke shumë të drejtë në argumentimin tënd 100%. Po kush është problemi? Problemi nuk është klasa politike, se në fundi pushteti është i ëmbël, është mjaltë dhe duan të 2 palët ose të 3 të 4 palët. Problemi, dhe e kam thënë një herë tjetër në studion tuaj, në këtë vend është që nuk funksionon sistemi i drejtësisë. Pse? Nëse këtu do të funksiononte sistemi i drejtësisë, të gjithë ata që akuzohen për shitje votash, për blerje votash, për thyrje kutish, për manipulim dhe zëvendësim të palishëm komisionerësh etj. Çdo gjë do të kishte një përgjigje penale. Në fundi vjedhja e votës është krim elektoral dhe ai duhet të adresohet në prokurori dhe në gjykat, jo thjesht tek partia. Nuk funksionon sistemi i drejtësisë, por në këto momente me sa më raportojnë kolegët gazetarë, nuk funksionojnë edhe valët telefonike, kanë hequr valët tek pjesa e parlamentit. Kam përshtypjen se gazetarët në terren do të kenë mundësi, do të kenë vështirësi në komunikimin me ne, pasi është marrë edhe kjo masë sigurie. Kam përshtypjen është marrë edhe në disa protesta të tjera të opozitës. Edhe më herë, madje edhe nëse ju kujtohet edhe në protestën e studentëve para Ministrisë së Arsimit, ka pasur momente që janë hequr valët telefonike. Janë vendosur të hiqen valët telefonike, nuk e di sa e lishme është kjo, por përsëri nuk ndihem kompetent për të dhënë një gjykim final, por për të kthyer te ajo që po thoya, ne jemi në një situatë ku faktori ndërkombëtar kërkon në blok, në një farë mënyrë bën fajtore opozitën. Dhe i thotë që nuk duhet bësh akte dhune, por duhet futesh në zgjedhje etj. Nga ana tjetër, ne kemi parë që mediat shqiptare dhe tuaja kanë transmetuar raste në të kaluarën të shitblerjes votës dhe të lidhjes politik-krim. E keqja është, ose gabimi është, dhe nuk e di pse faktori ndërkombëtar mban këtë qëndrim, është që ambasadat, ata që janë kritike sot në opozitën, duhet të jenë kritike edhe me qeverinë kur verifikohet, ose me pushtetin, kur verifikohen rastet që pushteti ka flirtuar me krimin organizuar për të blerë vota ose për të manipuluar rezultatet zgjedhore. Prandaj them, nëse këtu ata që akuzohen sot për vjedhje votash do të ishin të gjithë pashekurave, edhe opozita do të ishte delegjitimuar, apo jo? Pra nëse manipuluesit e votave që ne i dim tani se janë transmetuar në çdo televizion, do të ishin pashekurave, atëherë edhe ne do kishim gjykuar që opozita po bën një kërkesë të kotë, sepse manipuluesit e votave janë pashekurave. Vjedhësit e ardhshëm do të mendoheshin më mirë përpara se të kryenin aktin e radhës së primit të vjedhjes së votës. Sidomos pretendimi i qeverisë do ishte më i legjitimuar. Shohim që protestuesit në këto momente janë grumbulluar përpara parlamentit, të shumtë në numër, pavarësisht rreshjeve të shiut që vazhdojnë të bien dhe që nuk janë ndarë këtij marshimi të kësaj mbrëmje të opozitës. Nuk e di nëse do të kem mundësi të realizoj lidhje me gazetarët në terren. Atëherë, Fiorella Beleshi.
Të shohim nëse mund të lidhemi me Fiorellën teksa diçka ka marrë flak apo janë lëshuar tymuese në pjesën e përparme të parlamentit nga ana e protestuesve. Idhen sërish shashka tymuese. Pra protestuesit janë pajisur me mjetet e tyre të protestës, për fat të mirë nuk ka bomba molotov, si kundërthan pak më parë, jashtëzakonisht të rrezikshme edhe për vetë protestuesit, por edhe forcat e policisë, uniformat blu të cilat merren me ruajtjen e protestës. Erli, si e sheh për shkallëzimin e protestës? Çfarë do të ndodh? Ka një rrugë zgjidhje, folëm pak më parë për dialogun, por më duket shumë e vështirë rruga e dialogut. Më duket si rruga drejt së pamundshmes. Diçka është e sigurt, ky nuk është një proces ose një garë sprint, por është një maraton. Që do thotë situatën në cilën po kalojmë do të zgjasë dhe nuk askush nuk mund mendoj që nesër ose pas nesër pra në të ardhmen e afërt me shkopin magjik do të zgjidhet kjo krizë për shkak pozicioneve që mbajnë deri tani liderët politikë. Nga një anë kemi kryetarin e opozitës Lulzim Basha për të zonë kryemadhi, të cilët kanë artikuluar kërkesa maksimaliste për largimin e Edi Ramës, dorëheqjen e kryeministrit. Nga ana tjetër kemi qëndrimin e Edi Ramës, i cili thotë që data 30 qershor është kushtetuese, do shkojmë do të fitojmë pa opozitë 61 bashkëri. Pra hë për hë kemi si thua një lojë nervash mes dy palëve dhe asnjë nga palët, pra qoftë qeveria, qoftë opozita, nuk është e gatshme të lëshojë sadopak në kërkesat e veta. Ndaj them që nuk kemi të bëjmë me një sprint, por me një maraton, sepse kjo është vetëm hapi i radhës edhe këto pamje që po shohim sot. Nuk janë protesta e parë dhe nuk mendoj që do të jenë protesta e fundit e opozitës. Nuk e di kur mund të jetë planifikuar protesta e madhe e radhës e opozitës, por sigurisht do të ketë, sepse edhe partnerët ndërkombëtar kanë bërë thirrje që në protestat e ardhshme të mos përsëriten për aktet e dhunës, por nga ajo, nëse do të besojmë ligjërimit publik të përfaqësuesve të opozitës, 30 qershori rrezikohet të ketë një përshkallëzim, për të kthyer te pyetja juaj, një përshkallëzim të situatës. Edhe sot kemi parë ish deputet Partisë Demokratike, të cilët kanë deklaruar që ne do të pamundsojmë fizikisht mbajtjen e zgjedhjeve të 30 qershorit, ndërkohë që 30 qershori është një datë po themi kushtetuese, dekretuar nga Presidenti i Republikës që duhet të ketë zgjedhje. Por për shumë arsye 30 qershori rrezikon, tani nuk dua të bëj Kassandrën, por rrezikon të jetë diçka më e rëndë se kjo që po shohim sot. Ne sot shohim një masë protestuesish e cila ka një drejtim, ka një kokë, ka lidershipin e opozitës dhe ka një gjeografi të koncentruar, të përqendruar, pra një herë para kryeministrisë dhe më pas para parlamentit. Ndërkohë një 30 qershor do votohet nga veriu në jug dhe nëse vazhdohet në këtë ligjërim publik, në këtë situatë, përplasja civile mendoj që mund të jetë e pashmangshme. Prandaj ka nevojë për reflektim nga dy palët. Larg qoftë kemi një përplasje civile, po nga të gjithë të ftuarit që unë kam intervistuar, natyrisht që lëvizja e madhe për të mos rrezikuar në këtë përplasje civile, por edhe për të mos patur atë prishje të procesit zgjedhor në 30 qershor, përgjegjësia do të ishte e kryeministrit Edi Rama. Përgjegjësia, kanë thënë thuajse të gjithë ftuarit e mi, i takon atij që është më e fortë për të shmangur degradimin dhe degenerimin e një situate. Pra, i takon kryeministrit të bëj hapin e parë. Patjetër, edhe ambasada amerikane sot ka deklaruar, ambasada amerikane dhe partnerët tjerë kanë deklaruar që sa më shpejt duhet të nisë dialogu. Dhe fatkeqësisht ne nuk shohim asnjë përpjekje serioze nga një faktor lokal, por edhe ndërkombëtar do them, për uljen e palëve në Thirrjes. Prandaj them që nisja e një procesi bisedimi ose dialogu do të ishte aq e rëndësishëm edhe nëse nuk prodhon rezultat. Por do të ndihmonte në shtensionimin dhe evitimin e këtyre pamjeve që po shohim tani ose që pamë në mundje. Atëherë pamjet që shohim tani na sugjerojnë që protestuesit pak nga pak, pas atyre disa minutave që qëndruan përpara selisë së parlamentit, po zhvendosen tani drejt ministrisë së brendshme. Lexova dhe një lajm veti pak momente më parë që protokolli i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është postuar nga zyra qendrore të KQZ-s jashtë Tiranës, pikërisht për të shmangur ndoshta një përplasje eventuale, duke qenë se
sot shkatron nga fati i regjistrimit të kandidatëve të 30 qershorit. Atëherë nuk e di nëse do të kem të mundur një lidhje me gazetarët në terren. Beti më dëgjon? Po, përshëndetje. Beti më dëgjon? Po, atëherë nuk e di me kë, me cilin nga gazetarët. Të di nëse më dëgjoni? Atëherë Fiorella po të dëgjoj. Linja për ty. Pra protestuesit po zhvendosen drejt Ministrisë së Brendshme. Po, Beti, protestuesit po tentojnë të hyjnë në brenda në oborin e parlamentit, ndërkohë që policia bën thirrje që të japin fund akteve të dhunës, të japin fund të hedhjes së kapsollave, ndërkohë nuk ka pasur një pjesë e tyre për marshuan e drejt ministrisë së brendshme, ndërsa një pjesë ndodhen përpara parlamentit dhe duke kërkuar të futen brenda oborit. Ka forca policie që po pengojnë këtë përpjekje të protestuesve për të hyrë në oborin e parlamentit? Fiorella, më dëgjon? Është pak e vështirë edhe për shkak të zhurmës, po edhe për shkak të kushteve atmosferike të shiut pa pushim që vazhdon të bjerë. Pra do doja ta pyesja edhe një herë Fiorellën nëse meqense më njoftoi që ka një përpjekje të disa për protestuesve për të hyrë në oborin e brendshëm të parlamentit. Po, Beti më dëgjon? Atëherë po Fiorella, policia. Atëherë Beti një pjesë e protestuesve kërkojnë të futen brenda në parlament, gjithashtu kanë ardhur dhe kanë lëvizur aty ku se vendoset policia për të mos lejuar protestuesit që të shkojnë brenda oborrit të parlamentit. Ndërkohë nga ana tjetër kemi disa kosa të mbeturina të protestuesit po hidhin drejt policisë. Por deri tani policia nuk ka marrë nuk ka bërë një kundërpërgjigje siç ka ndodhur herë të tjera kur është hedhur gaz rrotësjellës, përveç se bëjnë thirrje që protestuesit i japin në fund hedhjes së shashkave, hedhjes së kapsollave apo edhe thirrjeve kundër tyre. Ndërkohë që një pjesë e protestuesve është nisur drejt Ministrisë së Brendshme, ashtu siç paralajmëroi më herët të zoti Basha, për të protestuar dhe për kërkuar udhëheqjen e Ministrisë së Brendshme dhe më pas të shkojnë në drejt Drejtorisë së Policisë. Mirë, po. Ndërkohë kemi tani kanë marrë disa nga garrin rrethues, protestuesit po e fusin brenda në parlament. Dhe qenë proteste kundër policisë, ndërkohë që policia që shërë më herët nuk ka ndonjë reagim. Mirë, atëherë Fiorella do të të lutesha të mbaje në kontroll situatën tek hyrja e parlamentit për të kuptuar nëse protestuesit do të shkojnë edhe përtej pjesës së oborrit, ndërkaq vjen edhe një njoftim nga ana e policisë së shtetit. Njoftimi thotë se gjatë protestës së Partisë Demokratike përpara Drejtorisë së Përgjithshme të Policisë së Shtetit është hedhur një numër i madh kapsollash të ndaluara dhe se rezultati këtyre goditjeve është lënduar një punonjës policie i cili është dërguar në spital për trajtimin e nevojshëm. Policia e shtetit u bën thirrje drejtuesve të protestës dhe protestuesve që të ndalojnë goditjet provokuese ndaj policisë. Pra, nga gjithë ajo hedhje shashkash dhe kapsollash që pante Drejtoria e Përgjithshme e Policisë, e cila nuk ishte shumë efektiv të vendosur në gardh, ka një punonjës policie të lënduar. Shohim ndërkaq edhe pamjet që vinë drejt për drejt nga godina e kryeministrisë, ku sikundër thash pak më parë, drejtuesit e forumit rinor të Partisë Demokratike kanë organizuar këtë skenar, le të themi, me videoprojektor, ku në video wall që shërben si sfond kësaj here fasada e kryeministrisë, lexojmë qeveria e mashtrimit, janë shkruar parulla të ndryshme duke akuzuar qeverinë e Tiranës si qeveri e krimit, qeveri e korrupsionit, duke hedhur gjithashtu parulla për koston e jashtëzakonshme të rrugës. Ka moment tensioni Beti dukshëm përpara parlamentit, ka shumë arsye që shpesh edhe në protestat e fundit kemi parë që tensioni është më i lartë para parlamentit se sa para kryeministrisë, ndoshta për shkak të gjeografisë, po themi në atë zonë, duhet që edhe rënja e natës nuk ndihmon dhe masa protestuesve bëhet gjithmonë më e vështirë për të kontrolluar, sepse ne pamë edhe në protestën e 11 maj, zoti Basha duke folur para protestuesve të kryeministria, ai bëri thirrje disa herë që të mos vendohen efektivat e policisë që ishin aty, pavarësisht se në vonë protesta shkoi si shkoi, por duket që te parlamenti gjithmonë fakt është bërë re që edhe në protestat e kaluara ka ndodhur gjithmonë incidente më të rënda se sa ato para
kryeministrisë, edhe le të themi edhe gazi të cjellës. Policia ka qenë më dorë lëshuar me gazin të cjellës para parlamentit, ndoshta për shkak të tensionit dhe po themi stresit ose frustrimit të orëve të për shkak të sjelljes së protestuesve. Lidhemi tani me Nertila Dostin, e cila ndodhet përpara Ministrisë së Brendshme. Nertila, rruga është e shkurtër nga parlamenti tek Ministria e Brendshme, kështu që besoj protestuesit ose disa prej tyre e kanë arritur këtë destinacion të radhës së këtij marshimi të kësaj mbrëmje. Nuk e di nëse më dëgjon edhe një herë Nertila Dosti, e cila ndodhet përpara Ministrisë së Brendshme. Nertila raporton që protestuesit kanë mbritur, ndonse disa prej tyre ende i shohim tek sheshi përpara parlamentit. Pra kujtojmë edhe një herë deklaratën që solli pak më parë Policia e Shtetit, ku nga kapsollat e hedhura në drejtim të Drejtorisë së Përgjithshme të Policisë ka patur një punonjës të lënduar, i cili është transferuar në spital. Njoftohemi që nuk ka valë telefonike, ndaj dhe Nertila Dosti e ka pak të vështirë që të komunikojë me ne. Do t'i lutesha regjisë që në këto momente të realizonte një lidhje Skype me Ilir Demalin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të dëgjojmë edhe nga Demalia se si vjen kjo protest e Tiranës përtej Atlantikut. Nuk po ndihmon fare koha. Në fakt, protestën e opozitës, shiu nuk ka pushuar asnjë moment. Orën e 2 ose 3 gjithmonë hyn në momentin e kaosit, sepse po ta shihni kemi protestues të Ministria e Brendshme, protestues para parlamentit, një pjesë prej tyre kalojnë para selisë së Partisë Demokratike në Unaz, kështu që gjithmonë tilla raste protesta bëhet më e vështirë për të menaxhuar edhe nga drejtuesit, nga lidershipi politik i opozitës, po kështu edhe forcat e rendit, po themi, e kanë më të vështirë menaxhimi, sepse edhe masa e protestuesve shpërndahet ose krijon disa, po themi, pole. Ne kemi parë që edhe në të kaluarën shpeshherë kemi parë protestues që kanë qenë para parlamentit, kanë shkuar tek selia e PD-s, janë rikthyer sërish aty edhe për plasja dhe për ballja, dhe frustrimi i tyre edhe i protestuesve dhe i policëve ka qenë dhe më i madh, dhe prandaj ndoshta ndodhi edhe ai incident me zotin Sejdollabi që ndodhi në datën 11 maj. Unë nuk besoj që ka qenë, po themi, një urdhër politik, ashtu siç thotë lidership